Një seancë maratoni ishte sot ajo e komunës së Tuzit në kuadër të kryeqytetit, e cila filloi me njoftimin e kryetarit të Kuvendit, zotit Kajoshaj, mbi ndryshimin e këshilltarëve nga ana alternative shqiptare, ku dorëheqje kanë thënë Lindo Xhelaj dhe Agrë Ndushaj, ku në vend të tyre do të jenë Albian Sinishtaj dhe Smajl Maliq Çunmulej. Përmes procedurale nga alternativa shqiptare kërkuan që seanca e sotme të shtyhet me arsyetëm që nuk fituan në kohë materialin punues, kërkesë që nuk fitoi shumicën votuese. Seanca vazhdoi me prezantimin e iniciimit të lidhjes demokratike shqiptare, që në rënd të ditës të shohet propozimi për vendosjen e shtatorës së Gjergj Kastriotit Skënderbeut në qendër të Tuzit, ku nga Unioni Demokratik i Shqiptarëve, Alternativa Shqiptare dhe Shtjefen Camaj përshëndeten dhe përkrahen këtë iniciativë, por duke propozuar që ajo të shtyhet për një seancë të radhës, me qëndrim indiferent të Partisë Demokratike të Socialistëve, të cilët deklaruan që përkrahin një iniciativë të tillë, por që të punohet në një propozim të përbashkët mbas zgjedhjeve të kryeqytetit dhe mbas një pauze, ku kishin mundësi të konsultohen, u vendos që në rënd të ditës për të votuar ky propozim të jetë në seancën e parë mbas 27 majit. Për herë të parë, me status të ri, gjatë vitit të 2018, kemi propozim vendimin e buxhetit me shumë prej 2.400.800 euro, të cilin e prezentoi kryetari zoti Abedin Axhović, ku shuma më e madhe është planifikuar për shpenzimet e infrastrukturës lokale, çfarë ka të bëjë me ndërtimin e rrjetit të ujësillësit, ndërtimin e rrethërrotullimit në Tuzë, rikonstruimin e rrugëve dhe ndriçimin publik. Nga Alternativa Shqiptare ishte propozuar një amandament për rikonstruimin e shtëpisë së kulturës në Sukruq, ku nuk fitoi shumicën votuese. Me shumicën e votave nga opozita është aprovuar buxheti për vitin e 2018. Edhe pika e dytë e randit të ditës, që ishte propozim vendimi mbi kompensimet e këshilltarëve më shumë prej 150 euro në muaj, u votua pro. Të njëjtin qëndrim votuese kishin edhe për pikën e 3 dhe 4, propozim vendimin mbi të ardhurat e funksionarëve lokale dhe personave që mëron Kuvendi dhe mbi të ardhurat e zyrtarëve dhe nënpunësve lokal. Pika 5 ishte propozim vendimi mbi kriteret, mënyrën dhe përcaktimin e shpërndarjes së mjeteve organizatave jo qeveritare, ku nga Alternativa Shqiptare u propozua që shpërndarja mjeteve për OJQ në vend të 2 projekteve të konkurrojnë vetëm me një, ku votuan nga shumica dërmuese. Pika 6 ishte projekt vendimi i financimit të sportit, u propozua që një shoqatë sportive të ketë të përcaktuar jo më shumë se 50% të shumës së planifikuar, por shumica e opozitës votuan kundër. Pika 7 ishte projekt vendimi mbi të drejtat nga mbrojtja sociale dhe fëmijëve, që kaloi me shumicë votas dhe shënoi mbylljen e seancës së 5 të Kuvendit në Tuzë. Të nderuar këshilltarë, qytetarë dhe përfaqësuesët e mjeteve të informimit, siç i informuan, në radhë kemi seancën e 5 të Kuvendit komunës Tuzit. Para se të shohim se kush është prezent, vesh t'ju informoj se nga radhat e Alternativës Shqiptare dorëheqje ka dhënë Lindo Xhelaj, në vend të tij dëshiroj mirëseardhje Albian Sinishtaj, po ashtu ka dhënë dorëheqje Agrë Ndushaj, por sot s'kan arrit komisioni zgjedhor që të verifikoj mandatin zësisht të Smajl Çunmulej, besoj seancën tjetër kemi vit shpejtit. Do thot ato ndryshime kemi sa i përket përberjes Kuvendit. Halid Duković, Nermin Alibašić, Nikol Gegaj, Elvis Kërkanović, Sanda Zenilović, Elvir Kajošević, Esmin Bećević, Mirsada Suljević, Mirza Pepić, Nasr Kërkanović, Nezhmja Palević, Anton Ivanović, Enis Ljanović, Valentina Elžetić, Enis Gjokaj, Nedža Drešević, Hidayet Kalač, Amra Tursković, Samir Axhović, Štjefan Camaj, Marija Nikčević, Ivan Ivanaj, Vasil Berishaj, Albina Dreshaj, Nik Zeljoshaj, Albian Sinishtaj, Lindita Gjonaj. Vjen. Më rregull, s'ka veç me di. Mungon do thot, Gjergj Camaj këtu, Leonora, mungon. Pra Lujka i këtu, Agrë Ndushaj i tha që mungon, do thot zëvendësimi do të jetë Smajl Çunmulej, për fat keq sot s'ka arrit komisioni, po sigurisht seancën tjetër. Para se të diskutohet rendi ditës dhe të aprovohet, s'pari t'ju informoj
po në rregull, do shta veç për iniciativë lidhjes demokratike shqiptare nëse bën. Po. Nga Lidha Demokratike Shqiptare kemi fituar një dokument gjithësisht kërkesë që të plotësohet renditës me një pikë, që ka të bëjë pra gjithësisht, themi kështu më shkurt qartë, mas mirit ja japim fjalën zotërisë propozuesit Ivan Ivanaj se për çka është fjala. Atëherë do të shohim dhe do të diskutojmë gjithësisht a do të renditet sot apo jo. Urno Ivan. Po. Okej, hajt, urno, s'ka problem. Ivan, falë. Have I here? Okej, në rregull. U përshëndes gjithëve, pra vetëm deshta procedurale. Unë në bazë ftesës që e kam marrë këtu, kjo është një seancë e rregullt, e parapame me 7 pika të rendis ditës, ku materialin na e ke marrë pothuajse një ditë e gjysmë para se po mbahet la seanca. Vetëm t'ju kujtoj se rregulloria e punës në nerin 72 parasheh që materiali për seancë këshilltarëve të dorëzohet 15 ditë. Në rregullorin e parë, cilën e kem pasur, cila sjell në vitin 2006, ka qenë 19 ditë, kurse kur janë bërë përmirësimet për shkak të asaj se kem thënë se është kohë e shkurtër 19 ditëshi, se të përgatiten këshilltarët dhe të jenë përgatitur në seancë, kem thënë që të rritet ky afat edhe të bëhet 15 ditë. Nuk e di çka është kjo punë, pse kaq kështu veprohet me këta këshilltarë faktikisht. Kjo është edhe shkaku i mungesës këshilltarëve synë sot këtu në këtë seancë, të munisin nga vetë fakti se materialin pothuajse ata e kanë marrë dje. Na kemi edhe obligime tjera, me siguri, edhe ndoshta edhe të planifikume, të cilat edhe nuk mund t'i lëshojmë që na me kenon aty në çdo kohë kur ju ta menoni. Sikurse kjo seancë ti të thirrur si seancë me urgjencë ose urgjente ose jashtëzakonshme, plotësisht edhe e kuptueshme deri diku atëherë s'keni pa nevojë me na sjell as materialin, por materialin keni nevojë me na dhënë këtu në seancë. Por të munisën nga vetë fakti se ju po veproni kështu, atëherë me të vërtet nuk e di se ku është qëllimi. Edhe tu më ditun rëndësinë e pikës parë sidomos, e cilat ka të bëjnë me buxhetin. E faktikisht buxheti është ligj. Nuk është më plan financiar me cilin mund na me luaj me mjete nesër pas nesrit, hajse nuk kem projekte, po i kalojmë këto mjete, po i kalojmë diku tjetër. Zotni, ky është ligj, edhe ligji duhet zbatohet, se është buxhet, nuk ka më plan financiar. Edhe të vim ka që të pa përgatitur në si këshilltarë, garantoj që gjysma e këshilltarëve këtu në këtë sallë sot nuk e kanë qilun as zarfin se kanë qilun me pasë çka ka material. Pse s'kan pasur në kohë? Por ndoshta edhe diku i konvenon ajo se këtu janë për me çuar dorë atëherë kur të lypet, në qoftë se s'lypet me çuar dorë kanë me tani aty edhe pak është me rëndësi se çka shkruhet në këto materiale të cilat ne kemi marrë. Ashtu që unë si këshilltari alternativ shqiptare, në emrin krejt alternativ shqiptare, kërkoj që kjo seancë të shtyhet. Na nepet afat që spaku të lexojmë materialin edhe të bisedojmë, të marrim seriozisht, se me të vërtet është një çështje shumë serioze me të cilën duhet ta marrim me seriozitet. Ky është buxheti. Zotni, na duhet kyçemi, në qoftë se me të vërtet jem këtu këshilltar, deleguam pe i popullit edhe duam ti përfaqësojmë atë popull i cili edhe na ka deleguar këtu që na ti përfaqësojmë. Ashtu pra që alternativa shqiptare kërkon prej jush që kjo seancë të shtyhet. Spaku dhe qoftë se s'ka mundësi ma tepër dhe 2-3 ditë spaku sa të jep një mundësi që të lexojmë këtë material dhe të përgatitur për seancë dhe të jenë përgatitur. Marrim edhe me siguri, siç e thash, kjo është mungesa e asaj që sot këshilltarët tanë nuk janë prezent. Pse? Zotni, na dje kemë marrë materialin, pra me kemë bën mbledhje, kemë pru vendimet, s'kan mujë mu realizu. Sot munges bela jo bela, po me siguri mungesa e saj, pse është caktuar një afat i shkurtër që na s'kem ju në vërtet nuk keni mujt me i krye punë cilat ato dashur me i krye, sikurse ti kanë afati ligjor i cili është i parapam, me siguri se të gjitha ato ishin krye. Ashtu që kërkojmë edhe për shkak mungesës këshilltarëve që sot si kemë këtu, edhe për gjitha këto kërkojmë që kjo seancë të shtyhet. Gjithashtu kërkojmë në emrin të alternativë shqiptare zbatohet i praktikë cilën e kemë pasur. Para çdo seancës të thirrën kryetarët e klubeve, të
konsultohena për datë mbajtës së ansë. Zotni, duhet të dim se, nëse është interesi ynë, që i këshilltarët t'jenë këtu, edhe të napin kontributin për ata që ka janë zgjellë, atëherë duhet t'i përshtatemi edhe kohës, a me siguri se edhe orës të monisin nga vetë fakti, se gjithë, po thuj se gjithë jo, po dhe spakut 50% këshilltarëve që jem këtu sot, ne jem të punësuam. Duhet me lanë punën, është e para pa me seanca në 2 sati. Pse mos me kanë në 12 ora? Pse mos me kanë 2 ora, në 3 ora dhe spakut e jo, e hupim, do me thonë, faktikisht ne kem hup krejt ditën. Këtu kem profesorat që duhet me lanë nxanca, duhet me lanë jashtë në rrugë, vetëm për me kanë këtu në kuvend. Unë menoj se spakut kite me vije një takim me kryetar të klubeve, të bëhet para çdo seancet edhe të këshillohemi në lidhje me orën edhe datën e mbajtjes seancës. Me siguri se unë apeloj ka ju që për shembull edhe në atë takim, në atë bashkim, të propozohen edhe pika të rendis ditës, që ndoshta ka edhe nga ana e opozitës. Kaq edhe faleminderit. Faleminderit. E vërtet se kemi cektë si mbledhje apo seancë jashtëzakonshme, po kuptohet se është zakonshme dhe për fat të keq jem detyruar që të jetë jashtëzakonshme. Mbas me çka e di unë deri diku, ndoshta jam jurist, ekziston afati ligjor deri kur kemi drejt të aprovojmë buxhetin. Nëse shtyjmë edhe me tutje buxhetin veç i bëjë dëm vetveti gjithsesi vendit tonë. E kupton? Më duket se deri me 15 duhet të aprovohet buxheti. Pas e diskutimi publik ka qenë deri me 6, atëherë nuk e kem patur arsye ta shtyjmë edhe me tutje. Për çfarë? Çka? Do të me plani financiar edhe 2-3 muaj? Mendoj se sa më parë të aprovohet buxheti, aq më mirë është për ne. E nuk e sa i përket orës, me vërtet aty s'ka problem, mund kur do të jeni dakord, jo në 12, në 1, 2, 3, s'ka problem aty as pak. Ata s'ka problem. Me të vërtet, do të thënë për orë 2 rol shumë. Për atë arsye se për kur diçka kur gjëra tjetër. Tashti se sa kush e ka lexuar materialin, ajo çështje personale e secilit, nëse ka pa kohë, nëse ka pa kohë, debati publik ka që deri me 6. E di se kanë marrë pjesë pak, pse si qysh çështje personale e secilit, kush sa ka pa vrejtje aty keni me sigurinë material. Kënaqësia apo pa kënaqësi kam gjithmonë, kuptohet, për çdo pikë e marr për buxhet kur është në pyetje. Për mua diçka e palegjishme se shtyhet seanca për shkak për një ditë, nuk di se çka po arritim për një ditë, apo 2 ditë eventualisht, jo 3-4 ditë s'ka shans më shtyr. E nuk bën 15 ditë kaloj, se besoj. Namazi, ma keq. Mirë, se cili ka drejt propozimin në ndimin e vetë, s'ka problem. Po, hajtë procedurë, hajtë okej. Përgjigjet juaja deshta më tepër të merrem me to. Biseduame për, më thatë për AKTUALE në shqyrtimi publik. Po. Ka kanë me të vërtetë shqyrtimi publik dhe ka kanë prezent vetëm në shqyrtimin publik. Edhe e njëjta gjë është veprua sikurse edhe sot këtu në këtë seancë. Domethënë është janë njoftuar qytetarët. Unë sikur këshilltar jam njoftuar po ashtu 24 orë për shqyrtimin publik, ka marrë materialin. Këtu kryetarët e bashkësive lokale kanë ardhur pothuajse në fund shqyrtimit publik. Ska bashkësi lokale ma. Po mirë, përfaqësuesit, njerëz aktivistat, ata të cilët pothuajse mas tepërmit janë aktiv dhe veprojnë për të mirën e atij vendit ku jetojnë. Kanë ardhur në fund të shqyrtimit publik vetëm për hir të asaj se një orë më parë e kanë marrur materialin. Zotni, nuk e di apo bëhen këto me qëllim, ajo puna se nëse se janë të rastit, s'ka problem, hajt po i lëm, por e rastit i herë, rastit 2 herë, rastit 3 herë deri kur ma duam gjanat të rastit me lën gjithmonë. Dihet edhe shqyrtimi publik që është. Sa keni pasur këtu qytetarë në shqyrtimin publik? Sa ka pasur? Çështja e tyre. Çështja, jo, nuk ka çështja e tyre, çështja e jonë se sa i kemi informuar, sa i kemi njoftuar. Unë me të cilin që i kom biseduar më ka thënë s'ka di se ka pas shqyrtim publik. Kurse kisha lënë pa kanë aty. Dashë me emrat i nap njerëz. Jo, se për kanë ditë gjithë këshilltarët kanë ditë deri në 56. Mirë. Vetëm tash duhet të aprovohet buxheti, se jemi në financim përkohshëm. A u ka ragjan pa pritun? A kanë farë të rmekut, farë senit? Kujni ka ma parë? Se keni ditë se duhet deri me 15 muaj aprovo buxheti? Se keni caktuar seancën para 10 ditëve.
Të sa keni qua materialin para 15 Këtë debati publik deri me 6 deri. Po pra kur e keni bë debatin publik ka vit tona me shkruar rend ashtu si duhet me pa afatet ligjore me veprua. Ose dhe s'pa ku sot me shkrua. Seancë e jashtëzakonshme. Edhe mos më na thuas pak material, edhe materialin me na da sot je këtu. Por këtu vjen sikur seancë rregullt, faktikisht është seancë e jashtëzakonshme. Pse është e jashtëzakonshme? Ajo çështë ju. Kaq. Faleminderit të tjerë që serova sa thaç të kim pak kohë, pasi debati publik ka zgjatë deri me 6. Kuptohet atë, domethënë s'kem pa hapësirë më shumë të veprojmë. Nëse duam ta mbajmë seancën para 15-it. E pse janë zvarrit punë gjithë i dim, konstituivi, qësisht i përberjes re, krejton ato procedura që kanë rrjell. Jo dom koalicionin më të zerë, më të ngushtë, ella shty domethënë kështu. Pse si? Në rregull, gjithkush ka që kam drejt mendimin e vet. Ivan, urnose po mirë, po konstatojmë s'ka problem. Më fal, Ivan. A jeni që të shtyhet seanca? Më thosë, kush është për? S'ka problem, kush është për? Për me shty seancën. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9, do më thonë, s'kalon nuk, s'ka shumicën e duhur. Po në rregull, uno? Kush është kundër pra të kështu, se s'ka problem. Shumica dërmuese do thotë nuk shtyhet seanca, s'ka problem, ç'a më bën. Keni drejtësi cilli për veti. Urno Ivan. Të nderuar qytetarë të Malësisë, i nderuar i kryetari i Kuvendit, i nderuar i kryetari i komunës, të nderuar kolegë, të nderuar gazetarë. Ne si klubi i këshilltarëve të LDSH-s kemi dorëzuar një propozim për plotësim të rendit të ditës. Gjithsesi ka të bëjë me vendosjen e shtatores së Gjergj Kastriotit Skënderbeut në Tuz. Këshilltarët besoj e kanë fituar materialin. S'kan pakur. Pa jo se problemet teknike që ju duhet t'i zgjidhni. Po unë për hir të qytetarëve do të lexoj propozimin tonë. Pra, propozim për plotësim të rendit të ditës. Në bazë të nenit 59 dhe nenit 79 të rregullores së punës së Kuvendit të Komunës Urbane të Tuzit, sepse kjo e vetmja që është valide drejt tani, kërkojnë që në seancën e radhës të planifikuar për me 11/4/2018 të plotësohet rendi i ditës edhe me një pikë. Të propozuar dhe të përgatitur nga klubi i këshilltarëve të LDSH-s, Ivan Ivanaj, Vasil Berishaj dhe Albina Dreshaj. Fjala është për propozim vendim për vendosjen e shtatores së Skënderbeut, Gjergj Kastriotit Skënderbeut në qendër të Tuzit. Me qenë se seanca është paralajmëruar vetëm 48 orë para mbajtjes, kërkojnë që ta mundësohet e drejta e propozimit në afat ma pak se çështje paraparë me nenet e përmendura, kurse në shkrimet përkrahëse të paralajmëruara, pra se kemi në shkrimet që të paralajmëruara nga individ apo nga shoqata të ndryshme, do t'i sjellim pra me kohë. Këtu kemi tjetër, në bazë të nenit 47 të statutit të komunës së Tuzit, komunë në kuadër të kryeqytetit dhe nenit 116 të rregullores së punës së Kuvendit, Kuvendit komunës së Tuzit, komunë në kuadër të qytetit dhe kryeqytetit sjell, mendojnë na këtë vendim do duhet të sjellte. Pra sjell vendim mbi vendosjen e shtatores së Gjergj Kastriotit Skënderbeut në qendër të Tuzit. Neni 1. Shtatorja Gjergj Kastriotit Skënderbeut vendoset në qendrën e Tuzit, në lokalitet të caktuar nga komisioni i veçantë i formuar nga ky kuvend. Projekti, realizimi dhe përzgjedhja e monumentit bëhet nga komisioni i veçantë i emëruar nga ky kuvend. Elneni 3, mjetet për derdhjen e shtatores së Skënderbeut në përmasat e caktuara nga komisioni i veçantë i siguron klubi i këshilltarëve të LDSH nga donacionet. Neni 4, afati i realizimit të projektit deri në fund të vitit 2018. Kemi edhe rësëtim. Pra, siç dihet, viti 2018 është shpallur si viti i Gjergj Kastriotit Skënderbeut dhe për ndert e 550 vjetorit të vdekjes së tij janë duke zhvilluar aktivitete të ndryshme. Jo vetëm për të gjitha centrat e banuara me shqiptar, pra në Shqipëri, Kosovë, Maqedoni, por edhe gjithë kudo në përbot. Siç dihet po ashtu, shumë centrat e botës, sheshe dhe parë se janë të hijeshuara me bustin ose me shtatorin e heroit tonë kombëtar. Prandaj jemi të mendimit se Tuzi të bëhet një centër e dytë në Malinezi pas Ostrosit, që do të ketë shtatorin e kryetërimit shqiptar.
Qeverisja lokale ka obligim të sigurojë vetëm trollin dhe mbajtjen e monumentit, kurse për vetë bustin, në format e caktuara nga komisioni, do të sigurohen mjetet nga donacionet, kështu që shpenzimet nga taksa paguesit lokal do të zbresin në minimum. Përndryshe, Zerç Kastrioti Skënderbeu, siç e ka emrin, është një figurë që bashkon kombin dhe prezanton vlerat tona para kombeve të tjera, prandaj e ka vendin edhe në mjedis siç është Tuzi e Malësia. Këtë e lexova për hir të qytetarëve, të nderuar kryetar, mua më intereson parimisht ju nga klubi UDSH më keni thënë se e jepni përkrahjen për këtë iniciativë. Më intereson se edhe kryetarët e klubeve të tjera të deklarohen a janë pro dhe a do të fusim sot në rënd të ditës apo siç u morë me vesh ndoshta me lan për seancën tjetër. Më intereson qëndrimi i çdo klubit, veçanërisht në qoftë se sot kryetarët e klubeve mund të më sigurojnë se në seancën e ardhshme do të futet në rënd të ditës, unë e tërheqin nga votimi sot dhe lëm për seancën tjetër. Në qoftë se jo, atëherë le të votohet sot për këtë rënd ditë. Okej, faleminderit. Urnani Gjokaj. Vëzë, diçkas. Faleminderit kryetari, përshëndes të gjithëve. Pra, siç e tha zotnia Ivanaj, në parim iniciativa është e pranueshme nga Unioni Demokratik i Shqiptarëve, por jemi të mendimit se për mbledhjen e sotme nuk është me vend, për arsye se mendoj se duhet jetë një konsenzus më i gjerë për këtë. Dhe besojmë në mbledhjet e ardhshme do të definojmë se kur dhe si. Por gjithsesi e përkrahi edhe iniciativën që të takohemi së bashku dhe të shohim se cila është data ose mbledhja e cila do të definojë këtë. Faleminderit. Faleminderit. Dikush tjetër? Urnanik. Faleminderit. Dëshiroj në emrin të Alternativës Shqiptare normal të përshëndes si ide, si iniciativë dhe normal kuptueshme diçka që në këtë vit të 550 vjetorit që është edhe i shpallur si viti shënimit të 550 vjetorit të vdekjes së Skënderbeut të bëhet një devizje tillë dhe ntus që të shërohet dhe mënyra më e mirë është si kjo që prezantohet sot për këtë çështje, siç jam i njoftuar veç disa shoqata nga diaspora përmes disa përfaqësuesve kanë padurzuar disa kërkesa në sekretariatin për kulturën Podgoricë. Tash me statut 3, me status 3 që ka komuna, mendoj se ajo çështje sot më i muzellën Tuz, dhe këto leje dhe këto kërkesa duhet me i parashtruar në Tuz. Unë mendoj se gatishmëria e Ivanit, ky që tha e nisi, ne si parti shqiptare kemi mundësi çdo herë edhe mbas numrit këshilltarëve të thrasim seancë edhe të jashtëzakonshme në qoftë se duam për këtë çështje, se mendoj se për këtë çështje, për këtë emër kur përmendet, nuk duhet me pa përfitime politike, por duhet konsenzus edhe me pa kujdes që këtë çështje të dalim dhe të kryejmë e jo vetëm se të nisemi dhe të bisedojmë apo inicojmë, ashtu që absolutisht përkrahja e Alternativës Shqiptare si sot si bela ideja e nisit, edhe jo që i tha për Ivanit që është e pranueshme me pa një konsenzus për një ditë tjetër, është ma e logjikshme, me e pranueshme, sepse mos kemi as bela ndërkohë mu i mesku që mos kemi as mbi votime, dhe që kjo çështje të kryhet se kuptoj që interesi, ideja edhe e inicuesve sot është që çështja të kryhet e jo veç se të jetë pro forma, në këtë drejtim përkrahje absolute në këtë drejtim dhe të Ivanit e nisit që bashkarisht të visim iniciativë këtu dhe për këtë çështje të diskutuar këtu dhe të vendosë duke respektuar procedurat, bela duke shikuara mund të kalot materialit që është në sekretariatin Podgoricë të sekretariatet tona, dhe që në këtë mënyrë kjo çështje të procesohet, por normal mos nalet me sot, dhe të vazhdojmë bashkërisht në këtë dhe që ta e realizojmë. Faleminderit. Faleminderit. Dikush tjetër? Urnani Kollën Gekaj. Faleminderit kryetar, të nderuar qytetarë, të nderuar këshilltarë dhe këshilltarë, të nderuar përfaqësues të mediave, që
edhe ne pra paraqitemi si klubi më i fuqishëm në treven tonë, mbasi kishte më parë, dhe themi haptas manipulime lidhe me kërkesën e ndërtimit të shtatorës të nxjerrës Kastriotit Skënderbeut, se gjoja Partia Demokratike Socialiste si subjekt qytetar ende është jo ende, por është indiferent lidhe me ndërtimin e kësaj shtatore. Pra, qartas lë haptas them, publikisht, se Partia Demokratike Socialiste së parit e çmon shumë Gjergj Kastriotin Skënderbeun si ftyrë më mallore historike për kombin shqiptar. Kur është në pyetje, edhe s'dëshiroj se të shkoj ma gjatë, mbasi se s'jam historian, por isha si në zënë shembullor atëherë shumë kem mësua si fëmijë për Gjergj Kastriotin Skënderbeun, edhe lexoj për ta gjithësisht edhe rastisht një axh imi e shkroj historinë e Gjergj Kastriotit Skënderbeut, dhe pra rastësisht po tregoj se shumë kam lexuar për atë personazh të shmor historike të popullit shqiptar, dhe nuk dëshiroj se tu lodhi. Por në emër të klubit të Partisë Demokratike Socialiste u tregoj se ne jemi pra parimisht për ndërtimin e shtatores së Gjergj Kastriotit Skënderbeut. Jemi për ndërtimin e shtatores Zot Ivanaj në qendër të Tuzit, nuk jemi për përfitime politike, nuk jemi që shtatoren e Skënderbeut të ndërtojë një subjekt politik apo një person, jemi që të vim ata që ka ndigjuar prej njerëz edhe tjetër spalë, edhe Gjokaj, edhe Gjeloshaj, që të vim deri një konsensus. E qartë se është se duhet që të respektohet procedura dhe normat juridike. Menoj se nuk ka dilem se kjo do të përfundohet, mirë po momenti tani nuk është i volitshëm që të diskutojmë në lidhje me këtë çështje kaq mallore sikur se është ndërtimi i shtatorës, ndërtimi i premendores së Gjergj Kastriotit Skënderbeut. Ne jemi si klub të gatshëm për mbas 27 maj, jo mbas 15 prillit, por mbas 27 maj që të rrim, të bisedojmë dhe të diskutojmë dhe të gjejmë modelin më të volitshëm për punët në këtë projekt. Pra, jo për përfitime politike në prag të zgjedhjeve, jo që një subjekt politik, pak s'jam dakord se një subjekt politik, as ta projektoj, as ta ndërtoj, por gjithë së bashku, ne të vim të gjejmë një model me të përbashkët, i cili do t'ishte për interesin, jo ne si këshilltar, vetëm ne që jemi këtu prezent 32, por për interesin e përbashkët të gjithë qytetarëve të kësaj treve, pritë të Zot me prolua ironin ndaj dikuj, por ajo shtatore, ashtu si u lexuar nga propozimi i Zotit Ivanaj, edhe në Ostros, por shtatorja Skënderbeut si legjendar, mbar popullor, është i ndërtuar dhe ekziston në shumë shtete evropiane dhe botërore. Menoj se ne si popull me shumicë duhet ta kemi këtë shtatore, por ne veç mos zbutemi, mos zdrapojmë as për përfitime politike, por as në shpejtësi të punojmë në realizimin e një projekti kaq mallor sa është. Kaq që faleminderit. Faleminderit, po mund të s'ka problem. Domethënë paraprakisht ne gjithë jemi dakord, tashti Ivana nuk dian dëgjova se kjo të fol me Nikën, zotëri Gegaj propozoi që mbas 27 maj, je po në rregull, thonë, ta përkujtoj se jo për diçka tjetër. Nderuari zoti Gegaj, Lidhja Demokratike Shqiptare me këtë propozim këtu nuk ka ardhur për kurfar përfitimesh politike, se siç e dini ne nuk marrim pjesë në zgjedhje, se e potencuohet se dikush për pojena politik për e ban këta. Ne jemi të mendimit e kjo ide nuk është e re, këtë ide e kanë propozuar para nesh, por jemi të mendimit se kjo ide duhet të çojë deri në fund. Edhe ne nuk do të çojmë dorën nga kjo, pra pavarësisht a do të përkrahni ju në këtë moment apo në një moment tjetër. Po më çudit fakti se ju parimisht Seanki për ndërtimin e shtatores, por thoni se tani nuk është momenti. Po më intereson kur është momenti, mos është momenti këtë vit se shënohet viti i vdekjes së Skënderbeut. Pra ky vit është shpall si viti mbar kombëtar i Skënderbeut. Ky është viti më i përshtatshëm për këtë iniciativë. Më intereson a do të përkrahni ju sot me fut në rënd të ditës?
propozimin ton, a nuk do të përkrahni. Ne këtu nuk bëjmë lojra politike, zoti Gegaj, po lojra politike duket se po i bani ju. Duket se po i bani ju, se nuk u konvenon. Pse nuk u konvenon, nuk e di. Nuk e di. Po ndoshta ato zgjedhjet presidenciale që e përmend. Ivan, falë se nuk e kuptova që i thret, a jeni për me futën renditet sot, a për me elem për... Urna po... Menoj se, së të shiroj me hap polemik me Ivanin, po menoj se s'm ka, ose s'ka da me përcjell që kom thanë, ose s'm ka përcjell si lypët. Me thanë, unë s'kom thanë, për mos me diskutua në vitin 2018. Me thanë, ju thatë se kjo është viti jubilar i Skënderbeu. Viti 2018. Unë kom thanë se kjo diskutim, për këtë diskutim, për këta që ka ke propozua, mund të bisedojmë dhe mund të asqyrtojmë në bas 27 maj. Me thanë, na kem hapësirë deri me 27 maj me ba përgatitje, jo në shpejtësi një subjekt politik, pra pa kur farë ofendimit politik, por në kategori edhe morale, pra kur farë përfitime, shumë di se ju s'kini interes politik, lidhe tash gjindemi në prak të zgjedhjeve, mirë po, ne, po nise prej klubit tonë, kur për projekte të tilla mallore, por edhe për projekte më të thjeshta lypin një konsensus më të gjatë, e jo për një veprim të tillë. Pra ne parimisht e pranojmë, por të rrimë të bisedojmë dhe të gjejmë modelin më të mirë, lidhe me këta folën edhe dy kolegët tanë, Gjelosha dhe Gjokaj mos i përsëris, por gjithashtu të rrimë e të bisedojmë edhe për caktimin e mbledhjes, se jo sot unë dje ka marrë, ase ke marrë propozimin, këta që ka e lexove këtë arsyetim, ase kom lexuar ende. Unë veç ata që ka kom lexuar, kem lexuar në përmes të medjave. Në me thanë, sot sa është koha për me kënë pjesë përmerë se rendis ditë. Faleminderit, unë mendoj veç falë. Unë mendoj pasi faktikisht gjithë jem dakord në një farë mënyrë që do t'jetë në renditet. Do diskutohet ky vendim në pikë të fundit, ne si Parti Shqiptare mund të iniciojmë diçka të tillë. Mos seancën më të parë, seancën e dytë, s'ka problem. E tash, po qëllimi është i gjithë që të kaloj diçka e tillë. Është ta iniciojmë, diskutojmë dhe të kalojë edhe u bën. Ata pa qëllimi, po mendoj vetë, tash si duash. Por no, Ivan. Keni kuptuar, nuk ka qëllimi me propozoj mos pa kalua. Nuk ka ky propozim mendimin, domethënë nuk e kem qëllim me propozoj mos me kalua. Unë kërkova nga kryetarët e klubit se të shprehin qendrimin e tyre. Këto janë qendrimet pa qarta. Në të ardhmen, po kur në të ardhmen se nuk di kur. Dhe unë nuk di pse me prit deri 27 maj zoti Gegaj, nuk e di pse me prit deri 27 maj. Në qoftë se ju pengon ndërtimi i shtatores së Skënderbeu, në qoftë se u bën dëm në fushat, përbes atë do të më pyet vetin ka përkrahje. Unë mendoj se pikrisht ky iniciativë ju do të ndihmoj të trupi votues. E jo më u bë dëm. Unë nuk e kuptoj pse. Në qoftë se mundeni të jeni të qartë se kur, në cilën seancë do të diskutojmë për këtë, unë jam i gatshëm se të tërheqë sot propozimin. Në qoftë se jo, atë shkojmë me propozim. Faleminderit. Uno? Po tash. Tash. Tash Ivan, më duket më asaj qartë. Qëllimi jo se vetë ta propozojmë, po që ta kaloj propozim. Nëse kemi vërtet qëllim të mirë. Se po ti mirë, baqë me do t'i shirë ashtë sigurt, por dëshëron dikush tjetër lidhe me këtë iniciativë, Urno Vasel Berishaj. Të nderuar kolegë dhe kolegë, i nderuar kryetar i seancës, të nderuar qytetarë dhe të nderuar ju mediumet. Unë mendoj se vërtet për një gjigant i cili nuk ndau po bashkoi jo vetëm shqiptarët, por bashkoi edhe trojet edhe shtetet e tjera, i cili ka lënë gjurmë dhe pashlyeshme në vetëdijen e popullit tonë, flasë për popullin shqiptar, por ai është dhe do të jetë një udhërrëfim
do t'jenë njeriu i cili për ne shqiptarët është edhe oltar. Tashti, për zotin Gegaj, e di, kam lexua historinë e Skënderbeut nga axha i zotit Nikol Gegaj, dhe me vjen pak si çudi që thot si ide në rregull, por nuk e kam lexuar materialin. Vallë, a ka nevojë të lexohet material për gjithë çka Striotin Skënderbeun? Nëse është iniciativa aty dhe aq mjafton, nuk ka përfitime politike. Absolutisht jo. Ne jemi ata që përfitimet do t'ja lëm të tjerëve, do t'ja lëm pasardhësve, sepse ai do t'jenë si pikë rrëfimi, edhe pikë e shëndritshme e popullit tonë, edhe gjithë atyre që janë dashamir i përparimit në jo vetëm tek shqiptarët, por dhe më tutje. Nuk e kuptoj këtë. Unë mendoj se ne duhet të kemi të qartë se sot duhet ta vendosim datën, të caktojmë datën se kur duhet të votojmë, të vim deri të një konsenzus. Unë mendoj se ndoshta nuk është e mundur se dikush në qiellin ton nuk është përmëqogisht për një gjë mallore, për një ri aq fisnik e aq i fuqishëm edhe kur ishte gjallë edhe sot. Nëse dikujt i ka mbet spakut një pikë gjaku në damarët e tij, atëherë mendoj se është e tepër të flasim. Faleminderit. Faleminderit. Urno Gegaj po. Jo dëshirë me polemik, por Vasilim, unë ka folën kategori politike, pra. Jo me ma ardhë të unë, të ne këshilltarë, asë njeri, jo vetëm mua, zoti Berisha, pas njeri këshilltarë, këtu që janë prezent, nuk është nevoja që të vjeni arsyetim i gjanë lidhe me rolin rëndësinë dhe peshën e zyrës Striotit Skënderbeut. Pa diskutueshme. Mirë, po në kategori politike, pra si propozim, e Ivana i ka të qartë, një masë i bindë, kategori politike, arsyetimi e ka peshën e vetë. Ne, pra, digjuame në mënyrë verbale, në mënyrë gojore, se ky propozim është prej një subjekti politik, dhe ai subjekt politik të jetë projektanti dhe financieri, kryesisht donator të jetë diaspora, po? Kjo është që bisedë, por unë në letër se kam, ai propozimi jam është, se gjithë jemi të kyçur, jo vetëm ne, por edhe fyrat e çmuar të kësaj drejtë, dhe të punojmë këtë drejtim. Pra jo se kërkoj personalisht se të kemi një arsyetim të zënësishëm lidhe me këtë person. Sa është pa diskutueshme, as jo për mua, pas për një person këtu. Gjithashtu ekzistojnë edhe rregullat Berisha, Ivana, ekzistojnë edhe rregullat juridike, formale. Këtu parlamenti duhet me aprovu. Ne ad hoc me propozu smojmë. Ky propozim për mua është ad hoc. Duhet mënyrë themelore të propozojmë, të dalim para parlamentit, parlamenti t'i aprovoj dhe t'i miratoj këto vendimet tona, dhe menoj se në ajo formë e vetmja formë serioze. Në qoftë se mos dëshiroj në atë kategorinë e përfitime politike, se ju keni interes tash të bëni një fushat para zgjelloren prak të zgjelljeve presidenciale. Ai qëndrimet e juaja janë qarta e janë qarta. Por dëshiroj të themi se në lidhje me këta, lidhje me këtë projekt, duhet mënyrë shumë ma themelë me punua, e jo kështu si qa punua, prej kësaj që nga punua del se dëshiron dikush me përfitua një edhe dytën anën tjetër me minimizua gjithësisht, me paracit, me pa me kërkua prej tyre, a janë as janë, edhe do me i citën shesh, medalën shesh që i mvavon etiketën që këta janë kundër ndërtimit përmendores Gjergj Striotit Skënderbeut. Unë po e përcvis, do me thonë, gjithë jemi, njëjtin menim e kemi si ju, por ne jemi përmetaj e me bisedua. Gjitha subjektet politike me intelektual të shquar të kësaj treve e të vinë deri te një model më i volitshëm. E jo vetëm një subjekt politik. A ty dallohet, as gjatë tjetër. Kaq. Vasilian Ivani. Jo. Jemi të nderuar kur e dëgjoj
një njeri i cili rrjedh për një familje e cila e ka një pedigre, por për fat të keq është ka ta ndisur, po më keq se po them kështu, po shpejt kështu. Le ato personale tash mos ti bëjmë. Tashti ne kërkome vetëm e le të dihet edhe të radhitet në rëndin e ditës edhe kur. Pastaj, për investimet. Gjelosha, e ka mos i plas? Ndërsa, për investimet, se kush ka me investua dhe kush ka përfitime, atëherë flasim më vonë. Nëse, biseda që i ka bërë zoti Gega i kemi dëgjuar edhe tash 12, do shta edhe tash 20 vjetë, njëtat biseda. Hajtë, më vonë. Pse? Le të radhitet, le të vihet si pikë e rëndit të ditës, të caktojmë ditën, pastaj, asnjë problem. Do të bisedojmë për të gjitha çështjet tjera, teknike, të gjitha çështjet të cilat janë të nevojshme dhe do të bisedojmë. Kështu që mendoj se këto biseda nuk pijnë ujë, ma jemi lodhur me bisedat që peshtojnë edhe një ditë, 27, 28, 12 vjetë. E di se tash 12 vjetë ka qenë iniciativa, edhe ende asgjë s'është bë. Ne duhet të vendosim kur të radhitet, të vihet pikë e rëndit të ditës kur, e pastaj bisedojmë. E të shohim kush është, kush nuk është, kush si qysh edhe gjërat teknike të tjera. Faleminderit. Faleminderit, veç një falë një sqarimi. Se parit data s'mund caktohet sot, se do vetë thirrë seancë, se nuk mund saktojë sot, duhet të bisedojmë sot një javë për filan temën, ju lutem, po për atë arsye. Thaqë unë që me të vërtet dëshirojmë gjithë bashku të punojmë, të jemi konsenzus, të jemi konsenzus, një gjithë përbashkë jetë përçahemi një farë, në lidhë rreth kësaj teme, atë ta lëmë për një seancë të ardhshme, në pikë të fundit, nëse nuk është dikush dakord, ne si Parti Shqiptare ta iniciojmë dhe ta futim renditës, e ta diskutojmë, po them, nuk po thos sot një javë, sot 2 javë. A me kupton, ajo është menimi jam, si në mend partisë tash, se cili ka menimin e vet, por non Ivan. Kjo situata është e tillë që unë po mendojmë sot me xhirtu ata më të mirën të mundshëm për momentin. Klubi i Alternativës Shqiptare parimisht edhe publikisht e tha se do të përkrahë këtë iniciativë. Ne e përkrahim. Klubi Unioni Demokratik do të përkrahi. Demokrat ende nuk e deklaruar, nuk e di. Kërkojnë nga PDS-ja, që pra publikisht, të na tregoj a do të përkrahi në seancën e ardhshme këtë iniciativë, a nuk do të përkrahi. Pra, për e lamanët zoti Gega i përfitime politike, se në qoftë se ashtaj qëllimi, unë pashme fut sot në rënd të ditë, dhe nuk di atër si pa muda me etiketa, po nuk ashtaj qëllimi. Qëllimi është që të arrijmë një konsenzus, me të vërtet të arrijmë një konsenzus, do të bëjmë diçka konkrete në këtë drejtim. Lidhja Demokratike Shqiptare është me të vërtet në krahasim me ju një parti e vogël, por i ka qëndrimet e mëdha. Nuk ka qëllim përfitim politik, se na s'marrim pjesë në zgjedhje presidenciale, edhe sa i përket qëndrimit tonë është shumë i qartë, për presidentit është shumë i qartë zoti Gege. Unë kërkoj pra që klubi juaj të deklarohet publikisht, a do të përkrahi, a nuk do të përkrahi. Edhe marrojmë fjalë. Edhe demokrat, gjithashtu. Faleminderit, më duket se zotëri Gega i tham pas zgjedhjeve lokale me sa e kuptova vet. Pra kupton. Sa e veç po, Shtefan s'ka problem. Sa e përket seancën e parë rallës, më duket se ajo do të jetë fort shpejt, pasi kemi diçka shumë rastime çka e diun dhe sa informuam se kemi bëjmë me legalizimin të bëjmë do vendime që janë në interesin tonë përgjithshme. E besoj që do të jetë shumë shpejt, nuk po them datën se di asun. Më duket tepër shpejt, por kuptoj se cili ka mendimin qendrimeve s'ka problem. Unë Shtefan, po them, më thashë nëse nuk ka interesim, mund ne ta iniciojmë si parti. Pa Pra ta nuk e di, orë në Shtefan, falë se të bënë pak. Kolegë të ndëruar qytetarë, të ndëruar përfaqësues të medjave, unë si Shtefan Camaj do e përkrahi një iniciativë të tillë, sepse besoj se kurkuj nuk muj me i ba dam këtë gjam. Përkundrazi.
por ndoshta kitë mu dashur me kanë një seancë të thirrën tjetër që propozohet këtu. Flasin në tim personal se na s'kem paskur si klub të këshillohemi lidhe me këtë çështje sepse propozimi erdhi sa shpejt sot. Po. Faleminderit. Faleminderit. Dëshiron tash Ivan, a do të fon fal, Albian të shtë fjalën. E si një shtaj herë. I Kuvendit, nderuar kolegë, nderuar media, qytetarë të nderuar. E ndjej si obligim më ndërlidh me këtë temën që inicoi Ivani, apo me kërkesën e tyne. Arsyet do ja tregoj tani se kërkesën për lajën e ngritjes përmendores zyrtarisht e ka procesuar shoqata Malësia e Madhe. Domethënë nga Njujorku, edhe kjo ka ndodhur me nënt të parit 2017. Tek sekretariati për kulturë dhe sport. Edhe njëkohësisht është kontaktuar Ministria Zgjedhëse, domethënë Ministria e Kulturës. Për subjektin ton, personalisht, domethënë ngritja e kësaj përmendore është edhe mbeti një ndër kërkesat kryesore, e cila ka qenë edhe pjesë e fushatës zgjedhore, domethënë në premtim, cilën nuk ban mos ta përkrahim. Por, tash duhet zotni Ivanaj, siç e cek me gjithë ne, kërkesa juaj, propozimi juaj është bë një mënyrë e cila është bë në mënyrë të pavarur. Mungon pak ai koordinimi mes nesh. Po atër ta shtyjmë pra për ata po thon? Propozoj domethënë mos t'i respektojmë kërkesat e shoqatës Malësia e Madhe nga New Yorku, mos të bien poshtë mundimet e tyre pranë sekretariatit për sekretariatit për kulturë dhe sport. Domethënë puna aty ne mos shkojnë bosh, të koordinohemi mes vetes, pajtohem edhe se dhe dalin publikisht deklarohet përfaqësuesi i klubit të Partisë Demokratike të Socialistëve, po unë mendoj se në bazë asaj çka tha, përkrahja nuk guzon të mungojë, se domethënë publikisht edhe e tha se ka bërë përkrah këtë ide. Edhe domethënë kur do që t'jen, shpresoj ka me kanë sa më parë, asesi nuk ban ndryshe, por kjo ka me kaluar, kemë votuar pra. Faleminderit. Faleminderit. Unë pas edhe këtë të përfundojmë tash të vendosim çka duhet. Po. Jo s'ka problem, cili doni, s'ka problem. Urnoj Ivan pra. Pal, vëzëveç. Me përfundona këtë punë siç duhet. Unë na po këtu po kërkojnë konsenzus. Unë tjetër nuk kërkova, dhe më tha, klubet tjera të gjitha u deklaruan, të deklarohet edhe klubi i Partisë Demokratike Socialiste, publikisht, të deklarohen se janë pro ose kundër, se unë tashma nuk di. Pak më ndërlidhet në bisedën e zotit Sinishtaj, na nuk e kem tha as se kem shkruar kurkun se jem të partë se kem marrë të kjo ide ose të partë se kem iniciuar këto, ne jem vendishëm, se para neshe kanë iniciuar, por jem edhe të vendishëm se tani në këtë përberje tash klubet tjera se ka iniciuar kurkush, ajo kryetar. Edhe mendoj që deri në fund do të jemi kem guls derisa të arrijmë këtë projekt. Pra dhe si për të nala, po, haqë. Jo, nala. A bënd falë të sërëm diqka, me të qka be e kuptëve, Vasil, po s'ka problem, në më tha, zëtërit nga DPS thanë bas 27 majit. Thanë, a i që ndrivi tyre, të shumë. Jo e që po ajo fjallën prapu, urnoni edhe herë. Jo, urnoni. Urnoni, që, jo e falim. Po që, pa s'kem kod ashtë, pa nuk jem replikojmë se sa kjave që... Urno, Vasil, po s'kem të bëjmë replika këtu, tash. Me tha, zotnis Albian, po. Dështë me thanë se iniciativa nuk është e shoqërisë nga New Yorku, por është shumë më herët
viti 2005, nëse nuk jam gabim, i madhi Xheloz Gjoka ka qenë udhëheqësi kryesor i cili ka punuar bashk me gjithë dashamirët edhe me gjithë, mirë po nuk ka arritur edhe kemi ardhur deri këtu. Pra, nuk është iniciativa. Iniciativa e shoqatës, cila është e shoqatë, nuk e di, në New Yorku, për mua është shumë e vonshme. Shumë e vonshme. Por, është e mirë se ardhur, çdo shoqatë, çdo njeri i cili do dhe mundet dhe ka qëllimin e mirë, aty jena. Faleminderit. Faleminderit. Mendoj se sa është momenti tash sa është më rëndësishme se kush ka iniciuar i pari apo i dytja, i tretja, s'ka lidhje. Puna që të realizohet arritet diçka. Për ata urnon Nikol Gegaj edhe urnon Nikol. Veç pak çka më tha zoti kryetar ata çka theksova deri tani, ne pra e përsërit edhe ju. Ne jemi që të rrim, të bisedojmë dhe të shqyrtojmë këtë propozim mbas 27 maj. Iniciativën plotësisht e përkrajmë si iniciativë të rrimë të bisedojmë. Ne smojmë sot ad hoc po i përsëris me ndërtuar për mendoren as me përmashtu vendime në shpejtësi. Pra ata çka tha Xheloshi i tha dhe Gjokaj, e ata menoj se është shumica binse këtu në këtë salë, por kura shumica binse në salë, atëre menoj se ma pesh kanë 4.000-5.000 qytetarë se sa 300-400 votuese. Pra pe logjikët, jo, sa është nevoja me hapë, se menoj se sot është në rend diskutimi i buxhetit, e jo një propozim që është mjaft relevant, dhe me plot drejt kini dalë me propozim se kjo është drejta juaj. Mjaft legjitime, legale, por jo me imponua që sot duhet me bisedua, as me shqyrtua. Unë kam i lloj përvojët në parlamentit, si në qysh Podgoricën, Beograd e këtu, por unë s'kam ndiqua që një propozim të një klubit të këshilltarëve ose deputetëve imponon me zorë mu deklarua një me hap bisedën, diskutimin për propozim, i cili sa është pjesë e randit zdic, por dëshiron me qenë pjesë e randit zdic, mu hap diskutimi prej gati pjesë ndërmose të këshilltarëve, edhe aj diskutim me zgjat disa orë. S'kam përvoj, po ka drejt. Propozuesi legale, legjitime, juridike, dalë me propozim, edhe këshilltarët deklarohen. Por jo me marë masa diskutimit një propozim, një klubi këshilltarëve. Faleminderit. Për ata, veç falë, Ivan, veç këtu se... Gjerë, veç pak dëgjojemi. Ivan, veç më falë. Zotëri thanë mbas 27-it. Në qofë se jeni mbas 27-it, seansa e parë, ditë tjetër, renditet, pika, lidhe me propozimi juaj. Juaj, ta propozojnë gjithë bashku, në qofë se jeni dakord, se kuptohet. Kupton. Në më thë seansa e parë mbas 27, më thë qershor, korrik eventualisht muj se ma shumë, s'ka me shkoa lërgë. Uno? Jo, po i fjallë, po ndoshta. Pe kupton, së mërësi data, ose po thëmë. Pe kupton. Edhe faqën që ose nuk janë interesuam pala dikush, ne si 3 faktori parti shqiptare, njësojmë. Një kalos... Ja, qëllimi ati njësojnë zbashku, diqka nga kënë sukses. Qëllimi që të nga kënë sukses, se ti me inicua, veç me tha, si thënë popull me la vetin para popull, e inicuam, po s'na kalou, e qka u ba, as i sen. Qka u kodit ma shtu, as janë s'koditëm. Jo, urno, Ivan, s'ka problem. Po do me qëllim, po janë që t'jem konstruktiv me të vërtet. Urno, s'ka problem. Dojmë me ka konstruktiv, po zoti Gegaj pak po ja të rëdhëm kahën bisedës. Prap me përfitime politike, prap me mbivotime, o ndi, zoti Gegaj se në mbivotoni këtu. Më ta e di, atës matematikë në dim, që ka shumica, jo si ju. Nuk jem në atyre hala. Unë po kërkoj sot, unë thjesht kërkova gjatë thjesht. Mu deklarua, a do t'jeni ju pro në seancë tjetër. Alternativa është, lidhja është, demokrat janë, UDSH-ja është. Pa që, zotri, ju pe e kërkoni sot, jo mos të qesh as pak zoti Dukaj, ti pe e kërkoni sot, mos manipuloni, ka dal, ato, ju lutëm kur kryetar. Veç pak qësi, lutëm. Këto ndërhyrje pe vendit janë t'njoft në për zotin Dukaj, nuk ndryshon, nuk ka shans me ndryshua. Ivan, duke të shërovat, thaq. Jo, kërkesa e ju e ka qenë për me shty. Pra ata që kërkesa ju e këtil, unë po ju thomë se ju sot në qovë se na
Mendosi me e shty ju duhet të deklarohi përpara. Ndryshe nuk e shty, por e fut sot në renditës. Nëse ju deklarohi se nuk jeni pro, na shkojmë sot e fusin në renditës, po votojmë, po shohim kush don. Po sot s'po të kaloj ti pesh mos di çka qëllimi. Çka qëllimi? Po kush? Zoti kryetar, unë nuk peshoj gatishmërinë e tyre as se kanë propozuar tjetër seancë, as se kanë pranuar tjetër seancë. Atë çka po lypet mua? E propozojmë ne? E propozojmë ne, po nuk kalon prap. Zoti na me zor ka s'kem çfarë. A e di, nuk tentoj largo zot me zor ka më bëj. Por në qoftë se fitoj garanta nga DPS-ja se seancën tjetër do të përkrahin me hyn renditës, unë pe shtyj. Pe Elan nuk va marr kohë. Jo me hyn, fal, me hyn renditës ka me hyn renditës. Po kam u përkrah. Nëse e fitoj pra, nëse e fitoj garantat unë pe hici. Po mundet hajt se po. A mundet? Po punë çështja ty na deklaron Ivan me zor s'kem çka me bë. Me vëmë i mu deklaruar që po thua. Por no si nishtaj. Nderuar kolegë, i nderuar zotri Berishaj, vetëm desh tani serim të shkurt. Domethënë iniciativa për ngritjen e shtatores së Gjergj Kastriotit sigurisht se ka ekzistuar edhe përpara. Unë nuk e demantova ata, as nuk i di se kush sa iniciativa kanë ekzistuar përpara, por e ceka se kjo shoqat i ka bën ato procedurat në sekretariat dhe në ministri, ty me kënë se hala nuk i kem na në komunë Tuzit këto sekretariate, e ka filluar procedurën, edhe propozimi i tyne me sa jam unë informuam, a kënë se ata i sigurojnë mjetet. Dhe më thanë, na relaksojnë edhe ne si budget, si komunë, sa u përket aty ne të ardhune. Sa i përket përkrahjes, e tha që lëma parë, nuk është ajo as mundet mi vun pikpyetje, po përkrahjen tonë do të kenë. Por, çka është më e rëndësishmja? Menoj se kjo iniciativë, ky propozim, a dasht me u dhënë në mënyrë unike, jo me e dhënë një parti, po mu marrëvesh sidomos subjektet shqiptare mes vetit mbi modalitetin se si ka mund punua ajo shtatore. Do me thonë, mos mi hup punën asaj shoqat, edhe mu marrëvesh mbi mënyrën se si ka mund zgjidhë kjo çështje. E sigurisht do të zgjidhet se zotëri Gegaj, siç thaj, nuk do të mungoj as përkrahja atyne. Ashtu tha ndashum. Po. Ju falënderit. Falënderit. Do thot ata u deklarojnë se do ta përkrahin, do praktikisht ta përkrahin një iniciativë të tillë. Tash Ivan tash. Jo, ashtu thanu, tash ti këtu kje. Praktikisht thanë përkrahin aty, ndëgjove. Si ka thënë ashtu. Ivan, s'ka problem. Mam kam se veç fal. Zelosha, e bën veç lecione. Mos nga me tjetër, veç të propozoj, a duam të vendosim sot? Po. Po, mos ka problem. 5 minutë pauzë, s'ka problem, more. 5 minutë pauzë, s'ka problem. Amir, çfarë bëj fal? Wallahi za mikrofonin Halil, brat, lutem. Hajde herë. Po. Rregull. Vetëm i spjegim për të gjithë. Iniciativa si çollon kështu son legitimit. Nuk ka legitime. Duhet ky kuvendi me prua programin i ngritjes përmendorëve për me mujt me hin procedurë. Ashtu thot ligji i përmendorëve. E jo kështu. Edhe një dash edhe me ta lexua por në gjuhën malazeze e besoj se kemi kuptua. Kaže Skupština opštine u skladu sa programom podizanja spomen obeležja. Na duhet programin me pronoj herë për përmendore, për ngritje se përmendorëve. Podizanja spomen uz prethodnu saglasnost Ministarstva kulture donosi odluku o podizanju spomen obeležja. Ni do me punua punën ashtu si lypet duhet kështu me punua. I herë programin, atër e këtu e bijem vendimin. Ja, e dyta punë, na kem thënë propozim, na jem gatshëm diskutojmë, jo vetëm për këtë monument ose përmendore, por për gjithë tema. Por thomë, kem punë tjera tash që pak jem gusht me kohë.
Edhe propozimi janë mash 27 maj, kur kryhen edhe zgjedhjet për kryeqytet. Se tash në seancë tjetër I kem 2 vendime që janë shumë me rëndësi për komunën e jonë. Legalizimi. Legalizimi që duhet edhe buxheti me ne bush, për ata thomë një kini durim deri me 27. Mos vani e sot atë po deklarohen atan. Faleminderit. Urna Ivan. Në durim kem, jo deri me 27, po edhe 2 vjet me ditë vetëm se bëhet. Po na zotrit të nderuar, na zotrit të nderuar pranuame, parimisht pranuam se me e shtynë me kërkesën tuaj, se ju po kërkoni për mos e fut sot. Na po kërkojmë pe jush të na thoni a keni na përkla. Aq në kur a kem po keni mu deklaruar barabar atë. Po barabar po deklarohi, si doni, barabar po a bëjmë sot mu deklaruan keni qef. Mamir beshtujmë. A më 5 minutë pauzë. Po godi kur që po mamir beshtujmë. Jo, do në 5 minutë pauzë një doni. 5 minutë pauzë, s'ka problem, okej? Po, može, nije problem, ima i vremena. Što, zašto? Donesi oni odluku. Što, tu je? Ali nisu se izjasnili. Kako nisu? Vazhdojmë. Po, sad ulin... Ivan, fjallën e këti, urno. Nderori kryetar, të nderuar qytetar, siç e dini kem dalë sot për propozim për plotësim të rendit të ditës, gjithsesi me iniciativën për ndërtimin e shtatores së zgjedhjes Kastrioti Skënderbeut. Sot këtu nuk ishte atmosfera të shumica që të diskutohet për këtë temë. Kërkuan se ta zhvendosim për një seancë të ardhshme. Gjithsesi u mor me vesh se të jetë seancën e parë pas 27 majit. Pse e bëjmë këta? E bëjmë se na u premtua, gjithsesi nga Partia Shqiptare fituam mbështetjen për iniciativë haptas nga Alternativa Shqiptare dhe nga Unioni, gjithashtu nga klubi nga Demokratët Shtjefën Camaj. Që është Shtjefën, po. Krejt partia më rëvur. Nga PDS-ja, po ashtu fituam garancione pra me kryetarin e klubit që seancën jo ketë, por të parën seancë se të caktohet në këtë dokument. Pas 27 majit, edhe këta do të përkrahin këtë iniciativë. Faleminderit, do të thotë për sot e shtyjmë këtë pikë për këtë propozim për seancën që tek ju. Faleminderit. Në rregull, faleminderit. Yes. Sa I përket rendit ditës, kalojmë në aprovimin e rendit ditës. Veç mos zgjasëm kaq. Ka dikush diçka lidhe me rendin e ditës para se të aprovohet? Kush është të punojë sipas rendit ditës të propozuar, që keni fituar material? Kush është për? Kundër? Kundër 3, prit pak, lutem. 3 kundër, përmbajtur 4, 5, 6, përmbajtur 6. Do të thotë punojmë sipas rendit ditës të propozuar. Pika e parë, që edhe më kryesoria sot themi edhe për këtë vit ndoshta, buxheti për vitin 2018, gjithsesi herën e parë që komuna ka buxhet të vetin në plan financiar. Fjalën kryesore në këtë rast ka kryetari I komunës, urdhëroni kryetar, si propozues. Ashtu si kemi kallëzuar sot në Kuvendit tonë vendimit e buxhetit komunës Tuzit për 2018. Ne kjo para herë si kena folur për buxhetin dhe tash kena folur për plan financiar. Besoj se gjithë në vjet buxheti ka me ka edhe mami. Uważam odbornicy I odbornicy poštovani predstavnici medija. Zadovoljstvo mi da danas predstavim odluku o budžetu u opštini u okviru glavnog grada Tuzi za 2018. godine. Moram naglasiti da mi je čast da predstavim po prvi put odluku o budžetu opštine, a ne financijski plan kao što je do sad bio slučaj.
Dozvolite mi da kažem da sa ovim zaključujem jedan važan ciklus rada na koji smo duže vrijeme bili usmjereni i da ova odluka pred vama predstavlja proizvod koordinacije rada i usklađivanja potrebe i mogućnosti. Na slajdovima prezentacije koja je pred vama možete da vidite da je nacrt odluke o budžetu opštine Tuzit za 2018. godine utvrđen u iznosu od 2.400.800 eura. Navedena sredstva se raspoređuju tako što za operativne izdatke je opredeljeno sredstvo u iznosu od 800.980.700 eura, za kapitalne izdatke je izdvojeno sredstvo u iznosu od 1.310.000 eura. Na transfer političkim partijama planirani kod službe Skupštine glavnog grada je izdvojeno 90.000 eura. Sredstva za otplatu obaveza 17.100 eura i sredstva rezerve u iznosu od 5.000 eura. Kako možete vidjeti, pred vama se nalazi projekcije primitaka koje su planirane u iznosu od 2.400.800 eura. I to su prihodi od poreza, prihodi od takse, naknade, ostali prihodi, sredstva preneta iz prethodne godine, transfer iz budžeta glavnog grada za operativne izdatke, primici za transfer političkim partijama, transfer iz budžeta glavnog grada za kapitalne izdatke i transfer od budžeta Crne Gore i od egalizacionog fonda koji su planirani, a realizuju se isti zavisno od zakonskih uslova. Kako je već rečeno, u pitanju su prihodi od preko 2.400.000 eura. Operativni izdaci čini oko 38% celokupnog budžeta, odnosno oko 858.000 eura. A sve sledeće iznose možete pogledati na sledećim slajdovima. U pitanju su bruto zarade zaposlenih, ostala lična primanje, rashodi za materijal, rashodi za usluge, tekuće održavanje, renta i ostali izdatke. I zadnje, kada su u pitanju operativni izdaci, su transferi za koje su opredeljeni 279.000 eura, što se može vidjeti na prezentaciji, i to su transfer institucija sporta, transfer političkim partijama i transfer nevladinom sektoru. Transferi za jednokratnu socijalnu pomoć također. Zatim, ostali transfer pojedinca kao što su stipendije, nagrade, povlastice, sredstva za vodosnabdijevanje ruralnog područja i ostali transferi institucijama. Na sljedećem slajdu je važna grupa izdataka koji iznosi oko 57% ukupnog nacrta budžeta, a to su kapitalni izdaci za koje se opredelili 1.310.000 eura. Najveći dio ovih sredstava opredeljeno je za lokalnu infrastrukturu i to su hidrotehničke instalacije, saobraćajnice i ostale infrastrukture u iznosu od 1.325.000 eura, čiji su iznosi definisani shodno prioritetima i zahtjevima koji su prestizali u opštinu Tuzit. Ostali dio sredstava u okviru kapitalnih izdataka izdvojeno je za opremu iznosi od 10.000 eura i za investiciono održavanje u iznosu od 55.000 eura. Pomenuo bih najznačajnije investicije, čiji iznosi može biti na prezentaciji, a to su izgradnja vodovodne mreže na području opštine Tuzit, izgradnja kružnog toga kod Katoličke crkve u Tuzima, održavanje posljednje putne mreže, rekonstrukcija i saniranje puta na području Tuzit, rekonstrukcija saobraćajnica od puta područja Tuzit, pored plantaže do velike piste Andrima Šipčanik, rešavanje imovinskih odnosa za sportsku dvoranu i za plovni tok, izgradnja pješačkog mosta na reci Cini kod Inoše i komunalno opremanje, asfaltiranje, rekonstrukcije i sanacije puteva iz ostvarenih sopstvenih izvora. Kako ste i upoznati, sredstva će biti raspodeljeni po sekretarijatima i službama. Što se tiče službe predsjednika opštine, opredeljeno je oko 270.000 eura. I na javnoj raspravi je bilo rečeno da je tu najveća stavka. Tu se onda vam kaže 150.000 samo opredeljene za plate i sve drugo što nismo obuhvatili sa drugim sektorima stavljeno je u službi predsjednika do formiranja novih organa. Službe Skupštine oko 125.000 eura, služba glavnog administratora opredeljeno je oko 24.000 eura, sekretara za lokalnu samoupravu i društvenu djelatnost oko 51.000 eura,
sredstva za financiranje lokalnih prihoda, imovine i investicije oko 1.850.000 eura, za sekretara za planiranje i uređenje prostora, komunalne poslove, saobraćaj i zaštitu životne sredine izdvojeno oko 45.000 eura, a sekretara za rad, poljoprivrede i socijalno staranje izdvojeno oko 85.000 eura. Detalje o financiranju ovih potrošačkih jedinica možete pronaći u materijalu koji vam je dostavljeno. Nadam se da će ova odluka koja je vrlo detaljna i odgovorno pripremljena biti prihvaćena. Sve ono što smo prikazali, trudimo se da ostvarimo onako kako se očekuje od nas. Dokumenti koje smo vam danas predstavili su za nas ne samo da predstavljaju zakonsku obavezu, nego predstavljaju i našu posvećenu stalnu napretku kao i dokaz o izgradnji kapaciteta za planiranje po dugoročnoj osnovi. Moji saradnici i ja ćemo odgovorno prihvatiti ovaj posao kao i do sada, a sve u cilju realizacije ciljeva naše opštine i potrebe naših građana i poboljšanja kvaliteta života. Zahvaljujem se për harit të buxhetit, inshallah. Faleminderit, po prisi sa kema aprovuar hala. Hapim diskutimin. Kush dëshiroj diskutoj, ndoshta keni pas raportin, më thënë, kur që trupi punues ka bërë disa ndryshime më duket. Trupi punues për financa zhvillimet ndryshti. Kush dëshiroj, urna Nikol Gegaj. Ma vonë do të diskutojnë lidhe me buxhet, por këta që ka thatë ju, kjo e thiri këshilltarin Esmin Beqovic, ti lexoj këto ndryshime dhe plotësimet cilat i kem propozuar në ajt para 2 ore gjys. Medije, me lejoni që në gjuhën malezezit i fles 2 fjalë, për arsye se sepse se mund me përkthyet të gjitha se shpejti për me kuptuar edhe kolegët tanë që nuk e din gjuhën. Znači, predlog izmjene i dopune za budžet u dijelu prihodi povećati stavke i to kako slijedi. Već ste svi dobili to, znači porez na dohodak fizičkih lica 40.000, porez na nepokretnost 40.000, porez na promet nepokretnosti 5.000, prirez porezu na dohodak fizičkih lica 25.000, naknade za korištenje dobara od opšteg interesa 20.000, naknade za korištenje prirodnih dobara 5.000, naknada za komunalno opremanje građevinskog zemljišta 20.000, godišnja naknada pri registraciji drumskih motornih vozila 20.000, ostale naknade za puteve 10.000 i komunalna naknada 10.000. Znači, izdaci za lokalnu infrastrukturu 1.400.000. Kako se ne bi duplirale iste stavke, po 2 puta predlažemo da se transferi institucijama sporta u iznosu od 5.000 i transferi NVO organizacijama u iznosu od 3.000 prebace u sekretarijat za finanse i tretiraju kumulativno. Način raspodjele će se utvrditi odlukama o finansiranju sporta i NVO organizacijama. Kako još uvijek nismo formirali savjeti i izabrani predsjednici mjesnih zajednica na teritoriji opštine Tuzit, smatramo da treba sačekati formiranje istih kako bi oni utvrdili liste prioriteta u svojim mjesnim zajednicama. Pa zato smatramo da prilog koji je dat u predlogu za asfaltiranje puteva treba brisati, a sredstva planirati kumulativno kako je utvrđeno nacrtom, a asfaltiranje i rekonstrukciju lokalnih i nekategorisanih ulica vršiti na osnovu plana razvoja i programa uređenja koji će se donijeti u skupštinskoj proceduri. Hvala puno. Faleminderit. Trupi punues ka bëjë sa ndryshime për që, e kuptën? Po pra, po kuptoj dhe këto ndryshime i këshilli trupi punues për financa zhvillim i ka propozuar, e kuptën? Po kuptoj se jam edhe disa ndryshime se trupi punues gjithë ka drejt, e kupton, para se të hyjnë renditet disa vrejtje sugjerime apo diçka me lidhje me pikën. Po pas kem këtu edhe një Enis Gjoka, çka këta të? Urno Vëzë Nikol. Vërtet të monove, por ne e kishim lidhen në para 2 ore gjys. U diskutua propozimi i buxhetit, por gjithashtu ishin amandamentet apo ndryshime dhe plotësimet e buxhetit. Dhe këto u koordinuan së bashkut me kryetarin e komunës, cilët i pranoi pra kryetari i komunës dhe bashkëpunëtori i pari ti Enis Axhović.
u votuan pra me buxheti, me këto plotësime u votua me 4 për, ja një ishte kundra dhe kaloi, pra shumica e votuesve ishin për buxheti pra me këto plotësime, të cilat kryesisht janë interes, s'kan ndalje prej asaj kornizët buxhetore, por janë disa korrizime të cilat i palle si të arsyeshme edhe kryetari i komunës, si propozues. Faleminderit. Faleminderit. Urno, Marija. Poštovani građani, kolege odbornici, predsjedniče opštine i skupštine i predstavnici medija. U odluci za budžet u dijelu ukupnih primitaka imamo sredstva koja su prenijete iz prethodne godine u iznosu od 10.000 eura. U obrazloženju, znači, nije stavljeno i nas interesuje, pošto se ta sredstva koriste za kapitalne projekte, koja je bila njihova namjena i gdje se ta sredstva sada nalaze, da li su ona deponovana ili se nalaze na redovnom računu opštine. Takođe, dio koji se odnosi na transfer iz budžeta glavnog grada, kako za operativne i tako za kapitalne izdatke, predstavljaju dvije stavke koje su najveći iznos primitaka iz našeg budžeta i da li je rađena projekcija kako će se nadoknaditi ovaj dio prihoda kad mi postanemo samostalna opština od septembra ove godine? To je drugo pitanje. Da li da pitam nešto u vezi izdataka? Imamo otplat obaveza iz prethodnog perioda. Takođe, nigdje u obrazloženju ne piše na što se odnosi ova otplata. Da li se one odnose na neke kredite, na neke kamate ili slično. I još nešto. Što se tiče kapitalnih izdataka, znači što se tiče rekonstrukcije puteva, baš je detaljno je odrađeno i pitanje zašto nije detaljno objašnjeno i kako će se vodovodna mreža, pošto je iznos od 100.000 eura predviđen u odnosu na naš budžet, to predstavlja značajnu cifru i trebalo ga je odraditi detaljno kao što je odrađeno i za saobraćajnice, kako će se izvršiti njihova rekonstrukcija. I što se tiče ovih izmjena Odbora za financije, privredu i razvoj i njihove konstatacije da ne treba, znači, da treba izbrisati ovaj detaljan predlog za asfaltiranje, naša sugestija je da baš ne treba, nego baš treba detaljno odraditi kako i za rekonstrukciju puteva, tako i za vodovodne mreže, kako bi građani bili upućeni kako se troše sredstva i da se ta sredstva kako su planirane i utroše, a ne da se stavljaju kumulativno. Takođe, mislim da bi trebalo i u pojedinačno po službama opisati ili dati informaciju o broju zaposlenih i neto iznosu njihovih primanja, poreza i doprinosa za pojedinačna radna mjesta koje izvršilac obavlja. To je to. Faleminderit. Urno dikush tjetër? Urno Kallaç. Poštovani predsjedniče Skupštine, predsjedniče opštine, dame i gospodo odbornici. Prije svega želim da izrazim očekivanje da ćemo tokom današnje rasprave postići što veći stepen saglasnosti u vezi predloga budžeta opštine Tuzit. Ta svoj optimizam zasniva na činjenici da se svi nalazimo, rekao bih, pred jednim istorijskim izazovom da po prvi put samostalno donesemo jednu važnu, veoma važnu odluku, a to je odluka o budžetu opštine Tuzit. I pošaljemo jasnu poruku lokalnoj, ali rekao bih i crnogorskoj javnosti, da možemo da se dogovorimo, upravljamo samostalnom opštinom, bez obzira što prezentujemo različita politička uvjerenja. Prije nego što nešto više kažemo o samom predlogu budžeta za tekuću godinu, napravit ću jednu malu digresiju i ukratko ukazati na neke osnovne karakteristike, odnosno odlike prethodnih financijskih planova, ovo iz razloga kako bi mlađe kolege imala jasan uvid o osnovne karakteristike prethodnih financijskih planova
upoređujući i sa predlogom budžeta za 2018. godinu. Dakle, politika javne potrošnje je u nekoliko prethodnih godina bila je usmjerena na ostvarivanje osnovnih ciljeva zacrtanih u programu rada glavnog grada kao i opštinama u njenom sastavu, a bazirana je na realnim procjenama fiskalnog potencijala glavnog grada, uključujući opštinu Tuz. Takva usklađenost fiskalnih potencijala sa jedne strane i javnom potrošnjom sa druge strane imala je za posledicu stabilnost budžetskog finansiranja, čak i u uslovima usporenog rasta privrede. Slabljenjem ekonomske krize dovodi do blagog povećanja prihoda sa jedne strane uz racionalizaciju svih neproduktivnih troškova sa druge strane značilo je istovremeno i povećavanje kapitalnog budžeta glavnog grada, a time i budžeta opštine Tuzi. Dakle, formula za donošenje financijskog plana, po mom mišljenju, bila je objektivno moguće povećanje prihoda budžeta uz racionalizaciju rashoda neproduktivne potrošnje kao i blago povećanje kapitalnih izdatka. Dakle, vodilo se računa o budžetskoj ravnoteži, u suprotnom imali bismo strukturne poremećaje. A sada nešto i o samom budžetu. Na samom početku želim istaći da ću kroz izlaganje pokušati da odgovorim na dva pitanja koje po meni predstavljaju suštinu budžeta, suštinu svakog budžeta pa i budžeta naše opštine. A to je, da li predlog budžeta za 2018. godinu sam po sebi sadrži razvojnu komponentu? Odnosno, da li će usvajanje budžeta doći do poboljšanja životnog standarda naših građana? I drugo, kako se troše pare naših građana gledajući kroz rashodovnu stranu? Predloženi budžet za 2018. godinu je projektovan tako da predstavlja izraz aktuelne ekonomske realnosti koje danas imamo u glavnom gradu, a time i u opštini Tuzi. A urađen je na rezultatima koji su postignuti u prvih 9 mjeseci 2017. godine i pretpostavljene procjene u zadnja 3 mjeseca, što predstavlja dodatnu osnovu da se može konstatovati da je budžet za 2018. godinu realan i održiv. No, po nekom nepisanom pravilu budžetom niko nije zadovoljan. Ni sa onim što je planirano, ni sa onim što je dobijeno. Uvijek se misli da treba više zahvatiti i da je samo njihov zahtjev prioritetan u odnosu na druge. Možda, ali je jedno sigurno, da budžet neuporedivo lakše donijeti u vrijeme stabilne ekonomske situacije, odnosno u vrijeme visoko rastućeg bruto društvenog proizvoda, kada svaka potrošačka jedinica ima mogućnost da planira i realizuje planirano bez barijera i bez ograničenja. No, u predstojećem društvenom ekonomskom ambijentu kakav imamo danas. Budžet je urađen veoma transparentno. Kad kažem transparentno, tu prije svega mislim na to da su građani imali priliku da kroz javnu raspravu kreiraju ne samo prihodovnu, već i rashodovnu stranu budžeta. Da li su građani uradili to na najbolji način? Mislim da nijesu. Dakle, izostalo je značajno učešće građana. Koji su to razlozi nedolaska, ne znam, ali znam da je učešće građana u kreiranju javne politike jedan od stubova savremene demokratije. O prihodima ću veoma kratko. Smatram da su pogotovo izvorni prihodi veoma mali i saglasan sam sa predlogom Odbora za budžet i financije da se u mjeri u kojoj se mogu povećati. Opet, vašu pažnju bi veoma kratko zadržao samo na dijelu koji se odnose na operativne troškove. Operativni troškovi čine 36,70% planirane budžetske potrošnje i nešto su manji u odnosu na prosek u Crnoj Gori, ali znatno veći u odnosu na lokalne zajednice zemalja Evropske unije, dok je učešće rashoda za lična primanja iznad prosjeka u Crnoj Gori. Postavlja se logično pitanje, da li bi na principima ekonomske logike obim i učešće operativnih troškova mogao biti niži? Apsolutno da. Analiza i struktura rashoda lokalne uprave može se veoma lako doći do pokazatelja da li postoji opterećenost operativnim troškovima ili ne. U tom kontekstu postavlja se pitanje broja zaposlenih u lokalnoj upravi. Lično mislim da se do sada drži pod kontrolom, ali izgleda nezadugo.
U zemljama Evropske unije, kolege, na jednog zaposlenog ide 1000 do 1300 građana. Dakle, imperativ mora biti zapošljavanje u privredi, a ne u lokalnoj upravi. Kada posmatramo izdatke kod operativnih troškova, najveće povećanje imamo na poziciji bruto zarade zaposlenih, kao i doprinos koji pradaju na teret poslodavci. Što se tiče kapitalnog budžeta, kao najvažnije razvojne komponente koja iznosi 1.390.000 ili 57,90% i tu imamo blago povećanje u odnosu na 2006. kao referentnu godinu. Predloženi kapitalni budžet sadrži veći broj stavki na koji se odnosi na razvojne projekte. Projekti za izgradnju lokalne putne infrastrukture, zatim projekti za unapređenje sistema vodosnabdijevanja, kao i projekti za izgradnju građevinskih objekata. Iščitavajući dalje rashodnu stranu financijskog plana, možemo zaključiti da se lokalna uprava ponijela veoma odgovorno prilikom predlaganja ovog budžeta, jer je javnu potrošnju kao jednu od veoma važnih makroekonomskih agregata svela na kontrolisani nivo i tako omogućila da se predloženi budžet za tekuću godinu svrsta u kategoriju razvojnih. Dakle, mora se priznati da to nije bilo ni malo lako u ovakvom ekonomskom ambijentu. U skladu sa iznesenim bio bi slobodan izvesti zaključak. Prvo, budžet jeste prikaz realnog stanja koje imamo danas u glavnom gradu i opštini Tuz i da sadrži razvojnu komponentu. Drugo, lokalna uprava se ponijela veoma odgovorno prilikom predlaganja budžeta. I treće, rashodovna strana budžeta je uređena na jedan veoma transparentan način sa ciljem jasnog viđenja kako se troše pare poreskih obveznika. Očekujem da će se planska predviđanja ostvariti i da će budžet biti realizovan u projektnom iznosu. Hvala vam. Faleminderit. Orna Albina Ndreshaj. Të nderuar qytetar, koleg, këshilltar, kryetar Kuvendit, komune. Pika e cila më ka ra mua më shumë në sy në pikën e buxhetit është 30.000 eurat para pame për investim për ujësjellës në zona rurale. Gjithë dim terrenin, zonat rurale, cilat janë ato, në cilat mendojnë mu shti ato 30.000 eura si investim, se gjithë dim se ashapja e kanalizimit për mi qu gypat e ujit, 30.000 eura nuk mjaftojnë. Se kur kush nuk ta dzirë bagerin për i garashtet që thohet, po është 2.000 eurave për meter. Ashtu që nësa shpik në mënyrë tjetër cilën na nuk e dim, me 30.000 eura me qu i sjellës derin hot, letë na kallzojnë. Kështu që i drejtojmë kryetarit komunës, zotit Arqovic, me që ajo ka propozua buxhetin, m'jap edhe sqarim, nësa është vazhdim, as për vazhdim prap ato mjete nuk mjaftojnë. Ashtu që të lutëm nëse ban një përgjigje nga ana juaj, do kishte qenë mirë. Faleminderit. Faleminderit. Dikush tjetër? Orna Nikol Gegaj. Të nderuar qytetar, edhe një heri këshilltar edhe këshilltar, përfaqësues të medjave, ashtu siç u tha prej disa parafolësve, sot diskutojmë dokumentin me rëndësi vjetor, siç është, pra jo ma skemi plan financiar, por buxheti për këtë vit, pra për vitin 2018, buxheti i komunës, i cili ka të bëjë dhe ka peshën e vetë të madhe për zhvillimin gjithësisht për progresin e kësaj treve. Në çdo buxhet, sikur se e dim, prandaj edhe yni është një mekanizëm ku institucioni i zgjedhjes, në këtë rast komuna, përgjigjet në rreziqet dhe në specifikat e situatës ekonomike dhe në esencë ka mbrojtjen apo ruajtjen e standardit jetësor dhe sigurimin social të qytetarëve të kësaj treve. Menoj se buxheti vjetor është do të ruaj, nga mesi i sigur se do të ruaj stabilitetin ekonomik dhe financiar,
le ata që është jashtëzakonisht me rëndësi do të punojnë në realizimin e posaçërisht atë pjesën domenin e investimeve kapitale. Pra, sipas mejet, këtë menim e sa di unë kishte jo vetëm këshilltar tanë trupin punojës të Këshillit për Ekonomi, Financa dhe Zhvillim, por plotësisht këshilltarët e klubit të Partisë Demokratike Socialiste, jo vetëm që do ta përkraj, por mendojmë se ky buxhet në këtë buxhet është bindshëm e favorizuar komponente e zhvillimit, pra mund të quajmë edhe ata që ka tha kolegu Kallaç, mund të quajmë edhe buxhet zhvillimor. Pra këtu ky buxhet është i propozuam brenda, që është pozitive, brenda ambientit makroekonomik, dhe paraqit realitetin e ekonomisë aktuale. Pra, sipas meriton çdo lëvdat, është zhvillimor, real, por është edhe gjithashtu ambicios. Kur themi real, konkretisht menoj se shuma e planifikuar, 2 milion apo 2.500.000 sjelljet që viteve të fundit. Ambicios për arsye se janë disa investime të cilat janë propozuara në pjesën pra në fushën e investimeve, në fushën kapitale, të cilat janë të rëndësishme për qytetarët e kësaj treve. Kur themi shuma e planifikuar 2 milion apo 2.500.000, këtu janë rreth 2.500.000, atëherë unë mendoj se është një shumë e cila do të respektohet, pra nuk guxohet kurrësisht, pavarësisht prej mendimeve politike, nuk guxohet se të nënçmohet, është një shumë e posaçërisht prapë e përsëris në pjesën e investimeve të cilat do të zhvillohen në këtë trevë, të cilat nuk guxohen me atë qëllim, ata dhe ndikoj që edhe unë të kërkoj pak të baj një lloj elaborimit nga segmenti im, mbasi që së bashku me kolegë kryesojmë Këshillin për Ekonomi, Financa dhe Zhvillim në komunë, se është një shumë e cila meriton lavdata, por gjithashtu jo vetëm se është e figuruar me shuma prej 2.500.000 euro, rreth 2.500.000 euro, por gjithashtu pra nëse kthehemi mrapa dhe shiqojmë se si janë realizuar posaçërisht që disa vite të fundit, atëherë planet financiare, menoj tash pra kemi buxhetin, atëherë jam gjithashtu optimist se këto mjetet të cilat janë të planifikuara do të derdhen, pra do të realizohen në treven e malësisë. Asnjëherë nuk them se ky buxhet nuk është ideal. Asgjë sot në jetë nuk është ideale, nuk është e përsosur, prandaj as ky buxhet i ka mundësitë e veta, edhe unë po të isha pavarësisht, edhe pse jam pozit, kur e kam lexuar në mënyrë detajore këtë buxhet, kam vërejtë se vërtet edhe në këtë buxhet ka shumë investime të cilat nuk janë të planifikuara. Mirë, po ne gjithë jemi të vetëdijshëm se gjitha investimet nuk mund të realizohen për një vit. Pra në një kontinuitet punohet që sa vite në treven e malësisë. Edhe ai i cili s'ka qenë në këtë trevë para 15-20 viteve, sot qëndron ose para 10 viteve, bindshëm ka ndryshuar. Ashtu sikur se ka ndryshuar edhe Podgorica. Unë do t'ja i kënaqur se më shumë të ndryshoj dhe më shumë të punoj. Ata çka mendoj se atë menim e ka dhe kryetari i komunës, kryetari i parlamentit dhe gjithë këshilltarët të cilët gjendemi në pozitë, pra, të cilët jemi pjesë përbërëse e pushtetit. Por gjithashtu jemi të vetëdijshëm se shumë komuna të cilat kanë buxhet më të madh, të cilat kanë plane zhvillimore më të mira dhe një potencial të themi, posaçërisht kur themi potencial, mendoj në atë pjesën jugore të Malit të Zi, e të cilat janë të bellafaqura me sfidat e natyrës ekonomike, financiare, të cilat nuk mund t'i pagojnë rrogat të punësorëve, kanë pra borxhe të mëdha, i kanë disa të blokuar xhirollogarit, pagesat mujore nuk kryen si lypet, zgjasin disa muaj, këtu në komunën e Tuzit, ashtu është edhe komuna e Podgoricës. Pra nuk foli vetëm si po e përsëris, si një eksponent i kësaj politike,
Mirë po dhe si personi cili një kohë e drejtonte komunën, kur s'ka zgjat ma shumë pagesat e rrogave se sa 5 dit, 3-4-5 dit në fillim të muajit. Prandaj kjo është një gjë pozitive. E po e përsëris këta që ka thash se realizimi i investimeve nuk zgjat. Kryesisht buxheti realizohet në 1% të madhe, 100% shumë vështirë, por kur realizohet 85-90%, atëherë meriton çdo lavdar. Na në bazë të llogarisë përfundimtare mund t'i vrejmë gjitha edhe ata që ka u përmend këtu, edhe ato akset rrugore të cilat do të asfaltohen. Dhe i diku ata ndikoj që edhe unë mos të dalë me gjitha ato ne si këshill, sa është nevoja që tani të potencohen gjitha ato akse, gjitha ato rrugë të cila investimet të cila do të zhvillohen në pjesën e infrastrukturës. Edhe pse s'është dilemë, nëse është e mirë, pse jo të jenë pjesë përbërëse. Por prapë se prapë nuk guxojmë as komuna nuk i anashkalon, nuk ik prej transparencës, gjithësisht gjitha ato akset rrugore, me llogarinë përfundimtare, me programin dhe raportin e kryetarit të komunës, gjitha paraqiten, pra aty kur far dilemet nuk ka qenë deri tani, e ashtu jam i bindur se nuk do të ishte as me tuti. Këtu janë, dëshiroj, edhe pse nuk u potencuan, por nën kuptohen. Shumë disa investime mallore të cilat nuk janë të planifikuara. Këta e keni ju të gjithë të qartë, por edhe për hir të qytetarëve të Treves së Malësisë, dëshiroj të them se kopshti i fëmijëve së shpejti do të fillojë të ndërtohet. Pra unë një lloj dienie edhe me Halilin, por edhe me ministrin Shehoj jam se gjithë procedura e nevojshme është përfundua, veç është në pyetje momenti se kur do të filloj të ndërtohet pallati i tij. Palestra sportive gjithashtu. Ishte një problem në mes, problemi problem toksor, mirë po, e llaj problem është duke u zgjedhur. Tregu i Gjelbert, i cili vërtet është pjesë e shumë planeve, tani nuk është. Më mirë është që mos ishte, që nuk është se sa me qenë pjesë përbërëse mos mu përfundua. Do të punohet me partnerin privat-publik. Por jam në ndjeni se dhe aty janë paraqit 2 persona. Do të shohim se cili është ai cili do të filloj pra të ndërtoj një projekt, një investim kaq mallor sa e nevojit e Treves sonë. Pra unë shumë i sinqert pu të regoj se edhe unë sigurisht në këtë segment do të kisha kritika, leta është me kritikua. Shumë me leta është me qenë, kështu të themi, destruktiv. Mirë është me qenë konstruktiv, e konstruktivi atëherë. Në shohë se këto mjete janë të planifikura, e gjitha këto mjete shkojnë në këtë tre, e gjitha shkojnë si një pjesë e tyre në rrugë, tjetra pjesë në ujësirë, tjetra gjitha lanit dhe interesin e qytetarëve. Këtu unë diskutua, edhe ertë një propozim plotësisht në Këshillin për ekonomi, plotësisht real nga këshilltari Gjokaj, i cili nuk ishte dakord me investimet gjithësisht me mjetet e planifikuara nga segmenti i tij, cili është edhe segmenti gjithë që ka të bëjë me bujqësi. Edhe unë jam dakord, edhe me bujqësin, por edhe me pjesën e mediave. Pse jo, ne sot jemi faktikisht komunën vetë. Për disa muaj kemi qenë komunë plot. Ne do të punojmë në kryesisht afirmimin gjitha segmenteve shoqërore, edhe bujqësisë, edhe mediave, edhe arsimit në përgjithësi. Pra, ekziston hapësirë që në buxhetet tjera, sa ma shumë të planifikohet. Mirë, po me këtë buxhet, një shumë e planifikuar prej 2,5 milion euro, shumë shtirë ka qenë që gjitha ato plane e nevoja që i ka kjo tre të përfundohen. Gjithashtu, ju jeni ndjenile e keni të qartë se shumë investimet cilat zhvillohen këtu në këtë tre zhvillohen jo vetëm me të hollat, gjithësisht me parat e komunës, as me parat e komunës së kryeqytetit. Janë disa investime pra si disa të cilat i përmenda, si kopshti i fëmijëve, e tjera të cilat zhvillohen me investimet e qeverisë së Marit të Zi. Prandaj, edhe në këtë rast, edhe gjatë këtij vitit, nuk do të mungoj përkrahja
si nuk ka munguas deri tani e qeverisë së Malit të Zi. Por kur gjithashtu edhe kur është në pyetje bujqësia, gjithashtu e kemi të qartë të gjithë se Ministria e Bujqësisë vazhdimisht të themi, edhe pse unë ka herë edhe unë bime të qenë kritik, duke jam i knaqur në kohrat të verës, kur bujqësit tanë janë të bellafaquar me problemet e plasmanit të prodhimeve të veta. Mirë po e di se edhe Ministri aktual Simovic është i gatshëm që për çdo interes të kësaj treve, për treve së Malësisë, të bisedoj me çdo bujk dhe brenda mundësive të vinë deri te një konkludim i cili do të ishte përfundimtar në interes të atij bujkut, pra i cili me djes të veta dhe të familjes së vetë siguron ekzistencën e vetë. Këtu mënyrë taksative, s'dëshiroj me zgjatë zoti kryetar mbasi, por e kam si obligime edhe si kryetari i Këshillit për Ekonomi, se në mënyrë taksative edhe pse i përmendi kryetari i komunës, por edhe si këshilltar ti përmes disa investime të cilat janë të planifikuara e janë më së bindur se do të realizohen gjatë këtij viti. Ju planifikuam vazhdimi të em të qartë, vazhdimi i ujësjellësit në pjesën rurale, gjithësisht në bashkinë lokale të Hotit. Vazhdimi prej 30.000 euro. Me 30.000 euro nuk rregullohet ujësjellësi, aty janë me 100.000 euro. Fare mirë është i informuar edhe zoti Xheloshi, i cili ishte një prej iniciatorëve në realizimin e këtij projekti. Pra, ku ishte qeveria e Malit të Zi angazhuar maksimalisht në realizimin e këtij projekti dhe ky projekt do të përfundohet. Komuna e Tuzit pra merr pjesë me këtë shumë të planifikuar. Kemi gjithashtu 70.000 euro të cilat janë të planifikuara për përfundimin faktikisht të ujësjellësit të kësaj treve. Ju e dini se këtu janë investuar se viteve të fundit me fillim prej viti 2010 e deri sot me sa 10 miliona, mbi 10 miliona euro vetëm në segmentin e rrotullimit gjithësisht unazës e ujësjellësit. Dhe ky po përfundohet. Këto 70.000 euro kryesisht janë të planifikuara për disa akse të ujësjellësit, të tubacioneve të cilat janë të papërfunduara në disa bashki lokale. Gjithashtu, gëzon fakti se kemi 150.000 euro të cilat janë të propozuar të rregullohet rreth rrotullimi të kisha katolike. Pra, edhe kjo pjesë e cila ishte shumë e rrezikshme për këmbësorët, por edhe për drejtuesit e automjeteve të rregullohet dhe të modernizohet. Mandej kemi urën mbi lumin Cem në bashkinë lokale të Dinoshës prej 150.000 euro, jashtëzakonisht me rëndësi një projekt mallor, i cili ishte pjesë përbërëse së dy buxheteve, por për fatkeqësi të mungesës të dokumentacionit projektues e tjerë elemente, por nuk u përfundua e gëzon fakti se gjatë këtij vitit do të përfundohet. Mos i përmes gjitha projektet, kemi gjithashtu një rrugë e cila nuk ishte rastësisht tash në këtë buxhet pjesë përbërëse si segment i vetëm, rruga e cila ka marrë hovin e vetë Dinosh Pika Altriesh, ku jam bindur se edhe aty së bashkut me kryetarin e komunës, po edhe me institucione tjera gjithse, si të kryeqytetit, por gjithashtu edhe të qeverisë së Malit të Zi, do të punojmë në drejtim se edhe kjo rrugë e cila një pjesë e madhe e saj prej një vlerë i cili 50.000 euro është përfunduar, pra dhe kjo të përfundohet minimum të rregullohet dhe të modernizohet deri në fshatin Pikal e me tutje është me letë basi që ekziston rruga deri në Triesh, përpos që është nevoja që të zhanohet gjithësisht të modernizohet. Pra, po e përsëris edhe po përfundoj, janë projekte të rëndësishme, gjitha nevojat e qytetarëve, s'kan mujt me u përfshi, s'ka asnjë projekt, prandaj as ky projekt buxheti nuk është ideal, i ka mungesat e veta, nëse se dëshirojmë që të jemi kritikues, atëherë leta është me kritikua, mirë është që të gjithë pavarësisht prej përkatësisë politike, në këtë rast një buxhet të tillë me një shumë prej 2.500.000 euro ta përkrahim, jo vetëm ne të cilë do të përkrahim PDS dhe alatët tonë, por gjithashtu edhe opozita, pavarësisht është opozit këtu apo pozit në nivelin shtetëror, po të gjithë pra së bashku të punojmë, jo vetëm në përkrahje, por edhe ta bëjmë për cilën e realizimit të investimeve të cilat janë të propozuara.
do ekziston maksimalisht transparenca me xhirollogarin përfundimtare, gjitha akset rrugore, gjitha investimet në mënyrë transparente, në mënyrë shumë të qartë janë të deklaruar, prandaj jam mesi i sigurt se nuk ekziston gjë e dyshim që na çon eventualisht dikush që mos të votoj për këtë buxhet, edhe pse jam i bindur se kundra nuk do të jenë buxheti. Kaq që faleminderit. Faleminderit. Pra Luikaj, atëherë Vasil Berishaj. Të nderuar qytetarë të Mesisë, të nderuara këshilltarë dhe këshilltarë. Pavarësisht asaj që nuk patëm shumë kohë si këshilltarë të analizojmë materialin, edhe kur e dim se këtu janë 7 pika të rendit ditës, e kryesisht është edhe buxheti i komunës që është njëri ndër aktet që votohet, njëri nga aktet më të rëndësishëm që votohet në komunën në kuadër të qytetit TOS. Prandaj, mi kam vrejt disa mangësi, ndër të cilat është më rëndësishmja për mua si banor, si banues i vendbanimit Rakiq, se vendbanimi Rakiq është komplet krejtësisht i përjashtuar nga buxheti, nga plani buxhetor i këtij viti. Përpos pjesës që nuk e përdorin banorët. Ajo është pjesa që shkruan këtu, rindërtimi i rrugës në Rakiq drejt Ali Vodiç. Domethënë ajo është rruga tjetër, jo rruga që përdoret për kalim në komunën tjetër dhe për me shku deri te shtëpia e qytetarit. Për të në plan program 4.050 euro. Përpos kësaj, për vendbanimin e Rakiq, as një cent i vetëm nuk është i paraparë. Edhe pse na vetë e dim se në çfarë gjendje të mjerueshme është ajo rrugë, për cilën gjallë jam kanë detyruar, më kanë detyruar edhe banorët e atij vendbanimit me ndërmarrë një peticion, të cilin e kam filluar që 2 javë në këtë vendbanim. Për këtë arsye, unë këtu para jush e shfrytëzoj drejtën e këshilltarit që të paraqes një amandament për rikonstrukturimin dhe zgjerimin e infrastrukturës rrugore, nga pasqyrat për siguri rrugore e deri tek hekurullat, deri te pjesë, domethënë deri te pjesa ku ka pjesë Golubovci, deri aty. Amandamenti bazohet në transferimin e mjeteve nga pjesa e arsyetimit buxhetit nga Tuzi në shumën e 15.000 eurosh, nga Mileshi, kjo pjesa Rakiq drejt Ali Vodiç si rrugë e rëndësisë dytësore duke krahasuar me rrugën tonë që i lidh 2 komunat në shumën 4.050 euro dhe Ujzi 15.000 euro, Vllane 2.000 euro, Vrane 8.000 euro, Hoti 2.000 euro, Dinosh 5.000 euro, Nënhel 1.000 euro. Do më thonë, të shtohet me pas në Milesh dhe shumë e zbritur me lartë prej 51.050 euro. Të parashihet për ndërtimin e rrugës në Rakiq nga pasqyrat e deri tek binarët hekurullave. Kjo është propozimi që patë. Faleminderit. Urna Vasil. Po, s'ka problem, ata e drejtë e jote. Nderuar kryetari i parlamentit, të nderuar kolegë dhe kolegë, të nderuar qytetarë të Mesisë. Një ndër pikat më të rëndësishme është edhe buxheti, e këtu shohim edhe sasin edhe të hollat të cilat janë të parapare në total 2.400.800 euro. Dhe sipas asaj që kanë folur edhe disa parafolës, edhe unë mendoj se një kohë tepër e shkurtër që ne të lexojmë edhe të flasim diçka më shumë për këtë pikë. Por disa gjëra më kanë rënë në sy, gjithsesi përpos
me ka rënë në sy ato që i kanë thënë edhe kolegja ime që thot 30.000 euro për ujësjesin në viset rurale, që është një sasi tepër e vogël të hollave. Tha zotri Nikol Gegaj se është lehtë që të kritikojmë. Po, nëse nuk kritikojmë atëherë pse jemi këtu, duhet t'i shohim mangësit, edhe gjithë së bashku të mundohemi se perfekcionizmi nuk ekziston vetëm në kokat tona ose si ideologji, por spaku t'i zbusim këto dallime, të cilat i shoh se nga vendi në vend janë të dukshme. Pastaj, më ka rënë në sy çmimi i metrit katror për asfaltim, po i bie rreth 16 euro. Edhe ne si parti jemi në dieni që ky çmim mund të punohet edhe më lirë. 12 euro ka si për marrje të cilat i marrim. Pastaj unë pyet, po këto të holla pse? Pse po jepen në 100 metra katror, po shkojnë 400 euro ose 4.000 euro në kilometër. Unë nuk jam matematicist, po më duket pse nëse kemi mundësi, sepse këtu nuk kemi tamponim, por këtu kemi vetëm punime, të cilat tamponimi ishte edhe më herët. Pastaj, më ka rënë në sy shërbimi i kryetarit të komunës 217.100 euro, ndërsa 3 sekretariatet, të cilat janë sekretariati për veçeverisje lokale dhe veprimtari shoqërore, 51.050 cent. Sekretariati për planifikimin e rregullimit të trollit 45.900 euro. Pastaj sekretariati për bujqësi dhe mbrojtje sociale, pra po i shkurtoj kështu, 85.650 euro. Të gjitha së bashku kanë 182.000 euro, 2.600 euro, ndërsa shërbimi kryetarit të komunës 217.100 euro. Po më duket një dallim pak, cilin ndoshta unë edhe jam fillestar, ekonomist nuk jam, por nga logjika ime mendoj se një disbalans, diçka e tepruar për mua. Faleminderit. Kaq kisha edhe tjera, por më vonë. Faleminderit, Orno, Ivan, atër Albin, bon rregull. Të nderuar koleg, nderuar kryetar, paka shumë u fol edhe në detale për buxhetin, por të më kanë sa është material shumë e kohë kem pas pak me shturtua, me analizua. Ata që ka mund të them është se ky buxhet më duket domethënë kopje. Shumë pika të këtij buxheti duken kopje të planit financiar që kem pa në komunë urbane. Kam pritë se kur të kalojmë ndrojmë statusin prej komunët urbane në këtë komunë në kuadrat e kryeqytetit, se këtu na premtua se ka me kënë fushë lule, pare, buxhet, punësuam, projekte, investime, po shihet sa zë. Shihet se zvarritën të njëjtat projekte prej vitet kaluame, siç është ura për kamësorën dinosh, se nuk e di janë puna projekti ende as projekti se puna, a puna projekti, po dhe si vjetë pra a fut në shumë për 150.000 eurosh, e çka ndodh me këto pare të ndëror qytetare? Këtu praktikohet, se çdo vjet e praktikojnë të njëjtën gjë, në plan financiar i fusin, siç është për shembull rruga Dinosh, 150.000 euro, atëherë para zgjelljeve, puna viti i zgjelljeve, posaçërisht para zgjelljeve këto mjete redestinohen. Dikuj 200 metra asfalt deri te shtalla e lopëve, dikuj 300 para deret, dikuj fushë e bukur sportive, po ashtu diku afër deret. Pra këto mjete përdoren, ose më mirë me tha kec përdoren për fushata zgjelluese. Çka vjen re tjetër, se detale tjera paka shumë kolegë kanë prek gjitha, çka vjen re tjetër që është pak shqetësuese me të vërtet. Një pjesë e malësisë me këtë buxhet lahet krejt pas dore. E kam fjalën për zonën malore e cila edhe kështu e lanën pas doret, e më duket se ky pushtet, kjo shumicë e tregon se jo se meritojnë votën e tyre, por me të vërtet nuk meritojnë as me i la me i vizitua. Se me parapa për tanë të riesh, për komplet do me tha trieshin, investimet në triesh janë 2.500 euro. Investimet në hot 9.600 euro. Para mendonje atë zonë 9.600 euro.
Investimet në koj, 0. Në grud, në pjesë malore, 0. Në Orbozhaj, 0. Në Vuksa Lekaj, në fshat që është mjafti modernizuar edhe afër këtu, paramendoj 5.200 euro. Bashkë me Dreshaj, 5.200 euro investime. Në Sukruz, 8.100 euro. Në Arhen, nuk e di ku, 11.000 euro. Ata kanë kalua mirë, si shtot kolegën. Pra, kjo është, me të vërtet, është që sharake dhe këta qytetarë nuk e di ku e zen arsyen ma me përkrah këtë partile, këtë shumit. Pra, si që thash, buxheti është kopje e planit financiar dhe për këtë arsye dhe për arsye shumëta, pra që nuk i përmbush dhe nuk i ka ky buxhet, klubi i këshilltarëve të LDSH-s do të votoj kundër tij. Faleminderit, Urno, Maria. Kolega Gegaj je pomenuo da je praksa do sad bila da plate nisu kasnile, nego su bile isplaćivane do 5. u mjesecu. Pitanje je šta ćemo raditi nakon septembra mjeseca, kada vidimo da će nam izostati prihodi iz glavnog grada koji čine iznos od 2.200.000 u odnosu na ukupne primitke od 2.400.000, a vidimo da su izdaci za bruto zarade 450.000 eura. Znači, također, kao predsjednika odbora za ekonomiju, privredu i razvoj, pitanje na osnovu čega se izvršio ovo povećanje prihoda za poreze na dohodak fizičkih lica, poreze na nepokretnosti i prireze na porez. I još jedno pitanje. Da li, pošto je pomenuto da je izgradnja pješačkog mosta na Cijevnik kod Dinoše, da se nalazilo i u prethodna 2 budžeta, a nije realizovan, da li postoji još ovih kapitalnih projekata koji su bili predviđeni budžetima ranijih godina, a nisu realizovani? I koliko je, znači, vremena potrebno da se projektna dokumentacija završi, s obzirom da već 2 godine nije završena, a planirana je budžetima? I da li mi možemo dobiti informaciju od ovih znači, kapitalnih projekata koji su planirani, da li se započeo procedura dobijanja dokumentacije kod jednog od njih i da li će se završiti uopšte ovi projekti koji smo planirani našim budžetom? Faleminderit. Nikola, Urno. Direktor, evo kratko ću objasniti Marija Nikčević. Evo, uvažena Marija, rekao sam da nisu zakasnile plate, a vjerujem da neće zakasniti ni poslije septembra. Dakle, ja ne sumnjam da mi možemo opstati kao punopravna opština. Pretpostavljam da ni vi ne sumnjate jer ste za takav oblik opštine. Takav oblik opštine. Jedno drugo, oko projekata, pitali ste gdje su, zašto nisu planirani projekti koji su za interes društva i koji su potrebni Maleziji. Nisu mogli svi projekti. Rekao sam na početku nekog svog izlaganja da ovaj budžet nije idealan, nije savršen, ima nedostataka, nisu svi projekti obuhvaćeni, ali neki projekti koji nisu obuhvaćeni ovim budžetom, prijedlogom budžeta će se realizovati od strane, dakle su predviđena sredstva budžetom vlade. I to odlično znate, vi ste ipak uključeni u čitav proces funkcionisanja sistema i vi znate da sve financije koji će se plasirati, odnosno investirati na ovom području, ne potiču samo od strane opštine Tuzi i glavnog grada, nego itekako finansira i vlada Crne Gore, odnosno država. Čuo sam ovde komentare, jer nisam htio da ulazim u polemiku sa uvaženim Ivanojem. Njega sam shvatio ovo što je parcijalno dato za određene krakove puteva. U Zatrepču toliko, u Hote toliko, to je u oblasti infrastrukture. Međutim, ne možemo pobjeći od činjenice da samo u prošloj godini u Zatrepču investirano od strane države 1.500.000 eura. I da ima Zatrebač modernizovaniji put nego bilo koja sredina u Podgorici.
Dakle, ja sam ponosan što sam Zatrijepčanin i što pripadam ovoj grupaciji, jer je ne ova grupacija, nego politika koju personifikuje DPS i gospodin Đukanović i Marković su to napravili za jedno područje za koje možda bi neki politički subjekat rekao da je već odlazeće područje i da niko ne živi tamo. Žive, bez obzira da li žive ljudi kao ljudska bića, tamo su grobovi. I treba investirati, investirat će ova vlada. Ne samo u Zatrijepču i u Hote što se radi vodovod, nego ćemo sve činiti za ostala područja. Već su pokrenuta priča i oko vodosnabdijevanja i Zatrijepča. Samo treba naći neki adekvatan izvor, kao što smo našli, odnosno što je nađeno za područje Hota. Dakle, ne postoji, nemate nijedan razlog za sumnju, rekao sam i u svom izlaganju, transparentnost je maksimalna, ovi krakovi koji su predviđeni su u oblasti putne infrastrukture, niti je to cementirano, a o transparentnosti ćemo imati mogućnosti da raspravljamo kada budemo usvojili završni račun za prošlu godinu i za ovu godinu. Dakle, ne postoji nikakva sumnja. Svaki cent koji je planiran će se investirati u ovo područje, a priče da se investiraju krakovi gdje žive pristalice DPS-a, onda mi ne bi imali 4.000, nego 10.000 glasova. Dakle, ni ta priča ne pije vodu, investira se bilo koje domaćinstvo, bez obzira na političko, odnosno partijsko opredjeljenje. Toliko i hvala. Faleminderit. Replik po Boin. Kërkuj s'po nali, Ivan, urno, hedi. Po kadrit edhe ajo. I ndërori zoti Geg, ndërori zoti Gega ju nuk fola për menç. Nuk fola me shifra, do të thonë në buxhet janë shumë të qarta, edhe siç i numërova, s'po i numëroj prapë se po bëhen atë mërzitshëm, po siç i numërova, për shembull konkretisht e mor treshin 2.500 euro. Edhe ata jo rrugë, por te varrezat, shkruaj asfaltim te varrezat. Çfarë është krejt investimit që e bën kjo komunë? Edhe dua më ndërlill te ajo që thatë vitin e kaluar janë investoi 1.500.000 euro. A investoi pe komunët, a ka marrë pjesë komuna në investim gjanë? Pra, mos mundoni këtu me i përzjet zerat. Komplet viset malore, jo si mjetë, por çdo vjet. Tash 4, tash 5 vjet, që janë këtu këshilltar, e njëjta mënyrë është pra. Diku 2.000, diku 3.000, kryesisht të varrezat, se tjetër gjë nuk intereson, ata janë investimet që i ban DPS-in në zonë malore në Malësi. Faleminderit. Sa është mirë me e lanë në etër. Ivana i kam respekt si për vjallë 3, modest, mirë po, disa gjana nuk pinë ullë. E ka investuar rrugën e Treshit, sa është pyet komuna. Ska moj, mos mo pyet komuna e Tuzit, e na e në pjesë përbërë pjesë e kryeqytetit. E lavdatat më të mlaja, diasporës, sonë, pashoqe, e cile e kanë inicuar, edhe kryesorit asaj punë i drejtohen kryebashkiaku, edhe kryeministri Gjukanović, edhe kryebashkiaku Stjepujt. Edhe normalisht pjesë sonë politike që i takojmë, basi që jemi pjesë e kryeqytetit, ne s'kem mujt me kënë indiferent. Por, të dish se edhe komuna e Tuzit, edhe jam i bindun edhe kryetari, edhe pësa është njëri i tërhjekun, po edhe kryetari i komunës ka qenë i kyçur në gjithë procesin e realizimit këtij projekti. Malor. Jashtëzakonisht i mall për trirë. S'ka mujt, kur s'ysh mu larguas mos me keni kyçur në komuna e Tuzit, kur ka të bëjë me komunë Tuzit. E planet e sigurimin e mjetëve ka sigurua ata janë të qartë, basi që kishim planin financiar, nuk kishim atëherë komunë brenda kryeqytetit, ka sigurua kryeqytetit. Por jo, se është anashkalua komuna e Tuzit prej këtij projekti. Faleminderit, urno Ivan, vëse. Kurt,
Sa I përket rrugës së Trieshit, kësaj komuna si ka bashkuar ndërmend derisa ka marrë iniciativën diaspora mu marrë me çështje. Edhe po janë kyç në moment, në një moment janë kyç për atë qeveria e ka asfaltua, por çka ka ndodhur aty, cila e kecja? E kecja është se tan meritat për rrugë Trieshit I ka marrë qeveria, gjithsesi Partia Demokratike Socialiste. Kyçja e komunës, në këtë projekt, kyç komuna pranoi atë ditë që hap rruga keni dalë sigurisht në manifestim aty, se tjetër të kyç unë nuk e di. As kryetarin, as kush për kësaj komunë, as ka qenë, as I cent, sa pra pa, as sa ma për kësaj komunë për atë rrugë. Nuk e di, në qoftë se ndryshe dhe mandonja. Faleminderit, urno, Shtefan. Sitem me kolegë, por unë deshte të marrë fjallën ma parë, por të qysh është shumë shtirë me marrë fjallë këtë më ka herë. Ja, po dhe replikat kena të rëtëshëm. Deshte një duhet të përsis me rrugën e Trieshit, sikur mos të kite marrë iniciativë diaspora e cila I ka investua gati apo 1 milion euro, apo mbi 1 milion euro, kur ajo rrugë nga pushteti aktual nuk ite realizua. Pra është shumë e qartë. Nuk ka ra në ndërmend, që po thotë Alivani, projekte tjera u sjellsin në shekullin 21. Është diçka që na paguajmë. Ujtë në shekullin 21 nuk është diçka që kontestohet, që është për lavdat. Ai gjanë që ndoshta është për kritik, që në shekullin 21 na kem arrit me pas ujtë. E ujtë e kemi pas aty në Podgorisë tash. Kem kalu për busti, por s'kem ujë me pi. Çka janë investimet tjera në malësi 10 vitet e funit. Qysh se kanë nis të premtojnë projektet. Shkolla fillore, kopshti I fëmijëve, rruga Tuz Podgoricë, Golubov Tuz, tregu I Gjelbërt, gjitha këto rrinë presin, kalojnë prej vitit në vit, nuk realizohen, thirrna në projekte, në plane, deri kur kështu. Menoj se qytetarët me 27 maj do të japin një tregim të mirë, pra. Sepse dëshira ma së mu ble me kurrisen. As me frikë, as me para, as me premtimet rrejshme, as me metodat të ndryshme tjera të PDS-s dhe partnerëve të PDS-s. Faleminderit. Faleminderit, urna Nikol. Vëzë mikrofonin. Ivani, prit. Dole jashtë, me thanë, kyçja me të holla, po kyçja është edhe bisedat dhe intervenimet e ndryshme, jo intervenime politike, por kërkesat që të realizohet një projekt I tillë, sikur që është realizua rruga e Trieshit, ajo s'ka mungua prej kryetarit, prej Halilit, prej Mete, prej shumë tjerëve që jam unë ndjeni. Në lidhje me këtë që ka thëtë ju, Shtefan Camaj. Unë e thëtë se jam shumë preciz, asë një fjalë se foli për mensh. Diaspora jonë e pashoqe, e cila ka kontribua, ka fillua projektin dhe është ideore e përfundimit një rrugë mallore si që është të Trieshit. Mirë po, gjithashtu, e kem të qartë gjithë, se ajo rrugë e cila është investua në fillim prej diasporit me vlerë me shumë prej 750-800.000 euro, si kishte me kësë sot, mos ishte përfundua, e s'kanë mujme I përfundua as diaspora, as na pa ndimen e qeverisë Malit të zi, bi 1,5 milion euro. 2 milion euro me I sigurua, e ju e dini mirë se qka kite ndollën në Triesh, kur janë shien atë mlaja, bora, lakshtit, ajo rrugit e frish. A I ishte kënë investim I kot, po nëse qeveria, por për fatë të mirë, zonë fakti se qeveria o kyç, o përfundua kjo rrugë, e ashtu do të përfundohen edhe tjerat rrugë, po gjitha me njëherë s'mund të përfundohen. Ka që faleminderit. Faleminderit, urdhënon tash Albiana ke rallën me diskutua, se ka herë e mbrova. Veç fare, vëzë rregull. Anë rregull? Po. I nderuar kryetar I Kuvendit, I nderuar kryetar I komunës, pavarësisht vrejtjeve, cilat I cekne kolegët e mi, ma heret, dhe më thanë,
sa i përket dorëzimit materialit. Veçanërisht e kam fjalën për veti se materialin e kam marrë dje vonë, pa janë çështje jona. Fillimisht, çka kam vrejt, do më thonë, me para gjatë që vrehet në këtë buxhet, është se ku do e hap fletën, sheh asfaltime, kryesisht investimet infrastrukturës rrugore, por nuk është unë këtu diçka të keqe, por zakonisht këto investime bëhen para zgjedhjeve ose rreth zgjedhjeve. Por pasi është buxheti i parë, nuk po ja filloj tash veç me kritika, po deshta me dhënë edhe një hyrje tjetër që e kam përgatitur. Spari shprehi kënaqësinë personale se ideja e grupit tem politik, Sparit në fillim si iniciativë qytetare e më vonë si alternativë shqiptare u bën realitet. Dhe kjo komunë për herë të parë flet për buxhetin e vet. Dhe këtu fatin e zhvillimit malësisë dhe kryeqendrës së saj Tuzin po e marrim duart veta. Do të jetë shumë interesant sot këtu që të shohim qëndrimin e këshilltarëve të Partisë Demokratike të Socialistëve, atyre se vite më radhë thonin se komuna e Tuzit nuk mund të mbijetojë ekonomikisht si komunë në vete. Unë e di se ju jeni të informuar për elaboratin e hartuar aso kohë nga ekspertet e angazhuar prej grupit tonë politik, i cili kishte në vete buxhetin vjetor rreth 2.600.000 euro. Ju atëherë e kundërshtuat dhe ofruat elaborat të porositur nga i cili rrelte se mund të ishin të ardhurat vetjake vetëm rreth 600.000 euro. Sot, ky plan buxhetor del pothuajse identik me elaboratin e punuar nga ne. Dhe kjo më së miri flet për qëndrimet tuaja dhe mendimin tuaj me kokë të huaj. Them kështu nga se burimet buxhetore të atëhershme dhe të sotshme pothuajse janë të njëjta dhe kjo jep konkludimin e qartë. Ju atëherë nuk pranoshit komunën, apo nuk guxonit të mbështetni palajin e Podgoricës. Sot, lexoj në gazeta ditore se Podgorica kërkon se planin buxhetor ta zvogloj për 200.000 euro. Ju thoni se keni korrigjuar buxhetin për 100.000 euro, nga e cila del se gjoja nuk e pyet një Podgoricën zyrtare. Kurse Podgorica zyrtare do të mshilin syt për ato 100.000 euro tjera. Të nderuar kolegë dhe ju qytetarë, duhet të dini se projekti ynë për komunë me kompetencat plota ka kaluar dhe është jetësuar dhe me këta ndërhyrje së Podgoricës në kompetencat tona i ka ardhur fundi. Gjithashtu duhet të ju them se buxhetin e propozuar, siç thash, e kem fituar shumë vonë, por duhet të ndërlidhem me kolegun Ivanej. Dhe unë duhet të potencoj se gjaja mangësit vrehen shumë letë, por një ndër mangësit më të mëdha është këtu nuk kemi zhvillim të balancuar të buxhetit sa i përket bashkësive lokale rurale, në krahasim me qendrën e Tuzit. Do të thotë, nëse dëshironi komunë zhvilluar, atëherë duhet të zhvilloni vendet ku prollohet ushqimi. Këto zona rurale me produktet e veta bujqësore dhe blegtorale pothuajse ushqejnë edhe Podgoricën e jo ma Tuzin. Prandaj, ju kisha propozuar
kini ma shumë kujdes për infrastrukturën e këtyre vendeve, nëse duhem komunë të vërtet e jo komunë të dështuar. E kisha ba një pyetje propozuesit kryetarit, nuk jam I sigurt sa I keni planifikuar mjetet për zgjedhjet lokale të cilat janë para në fund këtij vitit. Nga se kjo duhet ndodh. Ku janë ato mjetje në buxhet, se unë nuk I kam vrejt. Ndoshta ju thash se e kam marrë materialin shumë vonë, por nuk I kam vrejt ato mjete. E sigurisht se ai proces kërkon mjete. Do të thotë ti kthehem asaj sparë që e thaç në fillim. Ajo që mi ka vra syt mua si edhe si qytetari thjesht me kanë, por edhe si këshilltar këto. Domethënë favorizimi I asfaltime dhe infrastrukturës rrugore në kurrizë të investimeve, sepse komuniteti ju nuk ka vetëm pej rrugës, mirë është me I pas ndriçimin e rrugët e tona ato, por këtu ka njerëz të ri, njerëzit duhet me ecë përpara, ku kem lënë sportin, arsimin, kulturën. Domethënë e kemi pe e marr shembull, po ja nisi pej oborri sam, e kemi shtëpinë e rinis në Sukruq, e cila le ta quajmë bën si një shtëpi fantazm. Unë jam kënë I ri, por e di se ajo shtëpi e kulturës është punuar me mjete me donacione, me thënë shkurt, të qytetarëve dhe diasporës. Sot, për shkak të neglizhencës së organeve lokale, ajo është bën ka një objekt shumë I madh, e kite më përdor në mënyrat ndryshme, kulturore, sportive, objekte tilla I mungojnë këtij vendit. Unë shon buxhet edhe kem folë edhe vite me radhë se ato përstritën, janë përstrit, po hajtë se s'po ja lëm fajin se dikur ishte plani buxhetor, sot e kem buxhetin, hajtë se s'pe kritikoj paraprakisht, por e shoh se është e parapar salla sportive. E kem një objekt e cila kite mu rindërtua e mu shëndrua një sallë sportive. Kem edhe salla tjera, kemi sallën e leximit, bibliotekën e qytetit Tuzit, edhe ajo është në zendje të mirueshme. Domethënë, çka dua unë të potencoj, nuk janë vetëm asfaltimet. Asfaltimi më I mirë do të ishte ai që është premtuar vite me radhë, bulevardi prej Podgoricës në Tuz. Qytetarët që rrugojnë çdo ditë e shohin në çfarë zendje ka ardhur është ajo rrugë. Domethënë është e mirueshme, asnjë dalje prej Podgoricës nuk është në atë zendje si është rruga ku unë duhet ta cekë një informacion, jam edhe zyrtari drejtorisë përgjithshme të doganave, është në përgjithësi gjatë vitit pika kufitare Bozha I Hani Hotit është e treta me radhë për nga fluksi I kamionëve dhe I transportit mallnave. Domethënë standardet në bazë cila është ndërtuar ajo rrugë para 4-5 dekadash janë këtë tjera. Propozimet janë të paktën prej se mbaj mendun diskutimet në lidhje me buxhetin e kësaj komunë, dikur komunë urbane, sot në kuadër kryeqytetit, nesër komune plot, bulevardin ja kanë plan. Domethënë, në vend të asfaltimeve në prag zellor të disa rrugëve sekundare I të kanë shumë në rregull me shtyr bulevardin. Unë besoj se ajo është investim kapital, se është rrugë ndërkombëtare. Por kite me vjet ajo I të kanë shumë e mirë për qytetarët. Rruga siç është ajo, qytetarit I shkakton vetëm dëm, amortizimin e automjeteve, shkakton aksidente në rrugë. Domethënë mos t'i numëroj sa nuk jam as ekspert I inxhinier I komunikacionit, por mos ta zgjas më shumë. Faleminderit për fjalën. Faleminderit. Sa I përket bulevardit, ndoshta dikush këtyre propozuesve din, kemi informata se punohet në drejtim, që është shumë rëndësi. Këtu nuk ka e paraqitur, kuptohet se investim kapital dhe të kuptohet I qeverisë, jo ju drejt për drejt diku apo I kryeqytetit, po do të foli dikush ndoshta në drejtim. Urno Henis Gjokaj.
Faleminderit kryetare, edhe një herë përshëndetje për të gjithë. Fakti se sot flasim për buxhet e jo për plan financiar tregon seriozitetin e kësaj shumice dhe gatishmërinë për të vazhduar zhvillimin e kësaj zone, veçanërisht komune. Në mënyrë që të mos përsëritem, unë do të ndalem këtu tek sugjerimet dhe propozimet e Unionit Demokratik Shqiptarëve drejtuar përpiluesit të buxhetit. Ajo është ura në dinosh të shtohet në vlerën sikur ka qenë vitin e kaluar, e që nuk është pranuar. Pastaj asfaltimi i aksit rrugor Milesh Jepën Rogath, kjo është pranuar. Asfaltimi i rrugëve në Rogath, po ashtu në 2 zona tjera, po ashtu është pranuar. Punimet në rrugën e aksit rrugor Milesh Dinosh në vendin e quajtur Dhapxharpën ose Mullinjt e Çartun. Besoj se për këtë kishim pas konsenzus të gjerë, por për fat të keq nuk është pranuar, me preteksin se duhet të bëhet projekti ideor e tjera procedurat të cilat duhet të paraprinë realizimit të këtij investimi. Rregullimi i burimit të ubla e Mileshit është pranuar pjesërisht, pra jo i burimit, por i shtratit tek burimi dhe derisa të ketë mjete, domethënë vazhdim të shtratit të lumit. Pastaj tamponimi i rrugës Zbeq nën Helm, edhe kjo është pranuar. Rishqirtimi rreth mjeteve për informim, unë komisionin, domethënë në takimin e Komisionit për Financa kam kërkuar informacion nga kryetari i komisionit dhe personat të cilët kanë qenë aty nga administrata e komunës, me pretekstin se, ose me arsyetimin tonë se kjo ka qenë ideja jonë që nga fillimi i shumicës sonë, i koalicionit pra, ideja jonë ka qenë që të formohet një televizion lokal i cili do të punonte në të mirë të gjithë qytetarëve. Informacioni që kom marrë është se nuk është heqdor nga i drejtim mirëgjithse për këtë hap do të duhet shin masa, do të thënë mjete me të shumta financiare dhe kjo mbetet të definohet në të ardhmen e rishqirtimi rreth këtyre mjeteve do të shpallet nderi dhe sigurisht atër kompani gjithësisht shoqatat apo mjetet informimit në gjuhën shqipe do të aplikojnë sipas kriteriumeve të cilat do të parashihen. Shqyrtimi i mundësisë së mbështetjes për bujqësi ka qenë po ashtu njëri nga sugjerimet e Unionit Demokratik Shqiptarëve, po ashtu edhe në komisioni kam parashtrua. Kjo pikë është pranua me idenë se në pjesën e sekretariatit për punë dhe bujqësi do të parashihen edhe 5.000 eura minimalisht edhe 5.000 eura shtesë në mënyrë që të kemi së pakut të organizojmë një panair të prodhimeve bujqësore gjatë këtij viti. Po ashtu rishqirtimi i mjeteve të parapara për ndërtimin e ujësjellësit, vetëm kemi marrë informacion se për cilën pjesë është fjala, dhe pastrimin e lumit Urrela që e përmenda, pra pjesërisht është pranua. Gjithsesi rruga e Leut, pra nga shitoria e Dinoshës, nga qendra e Dinoshës deri tek xhamia, nuk e kemi pasvu në propozimet tona për arsye se kemi informacion se ajo gjendet në kuadër të aktiviteteve të agjencionit për zhvillim të kryeqytetit dhe se ai agjencion do të realizoj investimet në fjalë, kështu që nuk kemi dashur të ngarkojmë atë për këtë buxhet. Pra sa i takon Unioni Demokratik të Shqiptarëve, ky buxhet është i pranueshëm, aq më tepër kur secili sekretariat ka fondet e caktuara, po ashtu edhe shërbimet të kryetarit, të Kuvendit dhe të kryeadministratorit. Një marrëveshje në mes të koalicionit ka qenë, po ashtu si kërkesë e Unionit që të punësohet gjithësisht të shtohen të ardhurat për të punësuarit në shërbim të Kuvendit, e kjo ka mbet të definohet në vazhdim e sipër gjatë punësimit të personave, gjithësisht të njerëzve të cilët do të punësohen në bazë të nevojave që do të ketë komuna në të ardhmen. Kaq, ju faleminderit. Faleminderit. Urna, Vasel, deshte replik diçka? Replik? Urna. I nderuari kryetari komunës, i nderuar kryetari parlamentit, të nderuar kolegë dhe kolegë, të nderuar me ljume. Sikur tisha nga jashtë,
edhe mos e lexosha asgjë nga politika, ashtu si ka thënë edhe një antar i klubit këtu, vërtet do të fitoja përshtypje se ashaja është një parti që vepron dhe punon me kokën e vetë. Kështu që s'do me replikua me zotnin Sinishtaj, sepse ky nuk flet në kokën e vetë, po flet se këto janë qëndrimet gjoja të partisë së tij. Vërtet ka qitë që ka thot populli gure drum në partim, në DPS-n edhe koalicionin, që për mua është një nonsens, diçka pa parë. Po, deri kur me një retorik të këtil, me magjathata, gjoja se ne jemi këta, anët vërtet janë ata që janë, edhe ata që veprojnë, e koka e tyre është me fort, me duket gati tash për tash, edhe ma funksionet ma të larta kanë se sa kanë edhe këta këtu në këtë parti. Nuk do më ju dalë zot asyne, por këta të mendojnë pak se populli janë lodhë, populli e din se kush janë këta, e din se kush jem të gjithë ne, e din se kush vërtet merr frym, edhe merr frym bukur në këtë nën qiellin e mësisë, edhe më gjerë. Po nuk e di pse veprojnë kështu, nuk e di pse thonë jo këndej, jo andej. Pa, një herë për gjithmonë, le të thonë se janë ata që janë ata veprojnë, koka e tyre dhe truri tyre pjesa tërmose 90 ose 100% është atje, këtu janë ku janë. Pa, mendoni ne, ajde të themi në Amerikë kemi dy partit forte, republikane e demokrate. Një demokrat, mendojni, kjo është marrëzime fola, një demokrat në nivelin e një shtetit Amerikës vepron si demokrat, po atje në nivelin në Washington vepron si republikan. Po kjo është një marrëzi. Kjo mund të ndodhin vetëm këtu. Këtu mund të ndodhin. Atëherë ju lutem, keni kujdes se kështu nuk mund dëni mate veproni para qytetarëve të maqësisë, se ata e din se kush jeni. E din. Faleminderit. Faleminderit, kjo kërë replikë në lidhë me alternative, në? Albian, do të folësh ti, Nika? Albiani. Po në Albian? Regull? Jo, nuk e kuptoha në fillim për çka replika. Replikë. Thjesht se ma përmeti emnin, se jo për diçka tjetër, se tash... Po, vjemin, më falë. Zotri, faleminderit për fjalën, zotri Berishaj, kolegi nderuar, ajo që ka thoni ju, po t'ishte e vërtet, na sot ishim kanë pushtet edhe në Tuz. Po. Por kushtet, na do më thonë nuk him pa kushtet në pushtet. Një ndërto ishte laj flamuri që i përkon ju. Një ndërto është edhe komuna në cilën ju keni garua. Komuna edhe në cilën keni me garua edhe në zjelët e arshme. Ato kushte i kem vu edhe i ka pranua edhe shumica, nështë jo kjo këtu, nuk e di se sa kijet këtu kur folja, por e ceka se pa ullnetin e tyre në fillim, por me kërkesa tona e me insistimin ton, ke marrë dheri këto. Në më thonë, me paken, letë është me ken opozit, e mos me veprua, por vetëm me kritikua, e pak ma shtirë është me ken opozit konstruktive, nga e cila nështa përfiton, jo nështa, por përfitojnë gjithë qytetarët, dhe në fund, janë bindë edhe shumica parlamentare këtu, por edhe shumica në nivel qendror. Në më thënë, pjesëmarrja jo në nivel qendror edhe në nivel lokal duhet bëhet dallimi. As atje, as këtu nuk kemi hi pa kushte. Nuk ishin ato kushte të natyrës katrovike, po nga gjitha ato kushte gjitha ato kushte, ato kërkesa janë ba me qëllim të përfitimit qytetarëve. Pra, pe përsëris, këtë komunë e kem sjellna, edhe ju jeni këtu. Rezultati është juni e ju pe kritikoni këtë rezultat.
këtë budget, dikur kishim plan financiar, mos ti të kanë veprimtaria jonë, elaborati që e kem punua, si që tha që lëma herët, para disa viteve e ka të regu se plani budgetor, në bazë të ardhunave të kësaj të kësaj komunë, do të dalë 2.600.000. Sot e kem propozimin e budgetit 2.400.000. Dhe më thonë, krejta jo është punë e jona. Ke mujtë edhe na, si kur subjekti juaj mos me punu e elaborat, po vetëm me kritikua, pa marrë parasysh pushtetin dhe opozitën se na jem gjitha subjektën vete, por kem vendos me kanë konstruktiv, me marrë pjesën procese, edhe para votuesve me lanë përgjithësi. Më thonë, në çfarë kuptimit e thëmë këta përgjithësi, qytetari me votën e vetë ka të regua se e ka vlerësua rezultatin e punës tonë. Më thonë, unë nuk e di këtu se çka është e pa qartë. Qytetari e ka pa vetën se ne kem ditur t'i mbrojmë interesat e tyneve me vite. Edhe ju, si me thonë, i shihni këto rezultate. Për ndryshe, nuk ishim me kanë këtu ty me diskutua për propozimin e budgetit, po për planin budgetor, planin financiar. Ju falenderit. Falenderit, veç kuptohemi diçka, këto e në replika, jo diskutimet, i bjem shkurt qartë. Urna Vasil. Me qenë në opozit, thot është letë, por me qenë në opozit është vështirë. Unë mendoj se në opozit është më vështirë me qenë. Se opozita fort është edhe qeveria fort, edhe shteti fort gjithku në botë normale. Kjo është një gabim, më falë. Sepse ata të cilët kanë principe, ata të cilët janë vërtet të fort, edhe arrinë në opozit. Me po mos harro diçka. Zoti Sinishtaj, nuk po drejtojmë ty, po drejtojmë partisë tënde në përgjithësi. Absolutisht po, aty jam, edhe jam me më të regua. Ne si parti i kemi qëllimet e qarta. Ne absolutisht jemi opozit, por një opozit konstruktive dhe mos harroni diçka. Me më thënë dikush se dikush tjetër po punon me kokën nga Podgorica, e unë shof këtu sa funksioner të kësaj parti, funksioner të lartë, por mos harroni. Ne, si parti edhe çdo parti që është parti normale, qëllimin kryesore ka me qenë në pushtet. Edhe gjithkush lufton për pushtet, por jo pushtet për xhepat personale, jo pushtet për vete. Ne, ata, të cilët luftojnë vete për veten e tyre, e për interesat e tyre, për të mirat e tyre materiale, e shumë pak, e po madje, krejt pak, i sjellin vendit edhe votuesve ka rrjedhin, për mua është një katastrofe pa parë. Unë edhe partia ime do t'jemi edhe do t'hecim gjithmonë edhe do t'kërkojmë pushtet, por pushtet për të mirë të votuesve, pushtet për të mirë të malësisë, sepse ne nuk jemi në parti për parti, por jemi në parti për malësi edhe më gjerë. Falenderit. Falenderit, ke drejt replike të Albiani, që ose do ti diskutime replikë, që adonë? Ja, e kuptoj, keni drejt, po i tha që ke drejt, shfrytëzoni e drejtën, s'ka problem. Ju si kryetara klubit, keni drejt edhe si klub, s'ka problem. Urnoni. Falenderit, me të faktën në fillim nuk e kuptova, as nuk dita me ditë arsyen e këti, jo sulmit, po këti nerit të lëshuam ndaj alternative shqiptare në këtë moment për juve. Se kuptova, e kuptoj se e kini obsesion alternative shqiptare, e kuptoj si subjekti vogël me 200-300 vota tonë kohë në sulmoni veç alternative shqiptare, nuk kini target tjetër, alternativa shqiptare kur delë në zgjedhje prezentohet ashtu si që është, edhe në zgjedhjet fundit jem prezentu ashtu si që jem, kem të regua si jem edhe dijet si jem pushtet në nivel republikan,
I kem të regu edhe opinionit se jem, se s'ka mujë më pshes se vetëm kem barës listet, edhe kam pa funksion se verit Malitzi, edhe popullin a ka besua ne, bindshem gati 3 fish ma shumë se ju. Unë nuk jam që ja le fajnë popullit për këtë qeshtje, ju mundi me le fajnë popullit, ju mundi me marë popullin që nuk din, na nuk e marrin popullit që nuk din, sa i përket kushteve atyre për me marrë pjesën pushtet, se thatë dhe jujni për me marrën pjesën pushtet me vullë kushte për popullin e vetë, na kem pa 1 deputet, 3 parti, edhe i kem pa kërkesat tona politike. Prej ati deputeti nuk kom vare formimi shumis parlamentare, edhe kem pa kushtet tona. Ndërsa ju keni pa një përfaqësues në Komisionin Zgjedhor Republikan, për i cili të varë kretë procesi zgjedhor, edhe s'keni vunë as i kusht, as i kërkes për popull, as një qeshtje, vetëm gjithë e dim me cilat kërkesa, gjithë e dim rastin Baftë e Mavris, në më thonë rastin e parë që e keni pa, me kërkua diçka për popull tanë, nuk e keni përdorë për popull tanë, as për interesat popullit, po e dim gjithë për çka. Edhe ju më i thonë alternativë shqiptare i qeshtje t'il, na kërkesat tonë e kem publike, gjithë në kujtojt rasti Baftë e Mavris, edhe kinë se falsifikimi tyne, ashtu që me pak kujdes se qka flitet, se mundet me folë derin me nëzjes për këto qeshtje, kem both për me folë, mirë po qëllimi nuk ashtë taj, na kemë vizionin tonë, programin tonë, edhe të këfunim ram, asë kuptoj se qka kini ju më marrë me atretimin shqiptare. Ju kini subjektin e vetë politik, prezentoni centrimet e veta. Në që se kini, prezentoni të qytetar që janë, edhe populli ka të rëgua mas mirit, bela, ma me kësyr me vota. Mas mirit të rëgojt reprezentacioni i partis, vetë thiri partis Baftë e Mavris, po këtë e thonë Leda Shah, i atyre që prezentoj këtu, më thonë që në vendvotime ku veprojnë, jetojnë këta, kanë marrë vota sa në një vendvotim në dinosh. Faleminderit, urna Ivan. Të nderuar kolegë, duhet të sqaroj zotit Xheloshaj reagimin e zotit Berishaj. Zoti Berishaj vetëm shpreh habi se sa fort ju këtu e kritikoni DPS-in, se sa opozit e fort jeni këtu, e në Podgoricë jeni në pushtet. Kjo që dit edhe zotin Berishaj, po dhe shumë qytetarë sa shtirë me e kuptua këta. Shumë shtirë. Rastet veçante, atë raste shumë të ralla. Ka së rastesh, nuk e thëmë se s'ka, ka, por e në shumë të ralla. Sa i përket etiketimeve zotit Xheloshaj për parti, mendoj se e njeri i fundit se mundi me etiketua dika për të kaluarën. Mendoj se jeni i fundit. Ju zotit Xheloshaj mire dini se me 2008 keni thirrë për Medojvicin kryetar shtetit, bile keni folë në promovimin e tina. 2008, në 2, shumë bukur. Si vjetë do të folni për Milo Xhukanovićin, ndoshta sot i vjetë për ndonjë tjetër. Ka sa o përket parimeve tuaja, zoti Xheloshaj. Sa i përket Komisionit Zgjedhor, mire dini se Baftë e Mavris nuk ishte e LDSH-s, po ishte e partnerit tonë të koalicionit. E na njerëzit me i kontrollua se ba presionin ta nuk mujmë, pra se si kem mundësi ndoshta që i ka dikush tjetër dhe ba presionin. Mendoj se me u këthë mrapa, e me diskutua për ata që ka ndollë, mendoj se dahi djegu në zoti Xheloshaj. Dhe ju lutëm kur të flitni për Ligjin Demokratike Shqiptare, folni me plot respekt, se me të vërtet e meritojnë. Ne qëndrojmë në opozit, edhe jem opozit e pastër, pra nuk luajmë lojnë atë 2 fishta, por rrim këtu me kokë lartë, dhe do të rrim me kokë lartë. Mendoj se usësarueme, e në qoftë sa nevoja me hi ma në detalje, edhe ata mundëmi. Faleminderit, një ke drejt edhe njëherë po, pasaj ka një të është në klubi se është 2-2, atër i lemrojë për diskutim, ke mundësi edhe aty atëherë të më tonë. Urna. Asë që kem nisë në këtë bised, asë ta ka shku ndërmend me nisë në këtë bised që keni nisë ju, asë në shku ndërmend na me ardhën në parlament lokal, me u marë me ata se qka veproni ju si subjekt
këtu në parlament lokal. As nuk merrna, as nuk flasim, edhe thjesht me ta as nuk të intereson, është çështja juve, është mendimi juve, qëndrimet e subjekteve të juve, ju pani përgjegjësinë për to, ju keni dalë në zgjedhje, populli ka votuar si ka votuar, edhe na nuk kem këtu as lloj problemi me Lidhjen Demokratike Shqiptare. As një aspekt, edhe se keni fituar as një kritik, edhe për këtij vendit, këtij parlamentit, edhe as ta shkon ndërmend mu marr çështje. Na merrna në këtë parlament, jo me DPS, merrna me akte që na vinin këtu. Ne kemi kuptuar këtë çështje shumë profesionale. Ne këto akte nuk ta vijnë prej DPS-it, na vijnë prej institucioneve të komunës. Ata mujnë me marr pushtetin. Po no? Edhe prapë e përsëris. Këtu potencohet problem pse na këtu jem kritikues ndaj akteve që na vijnë këtu, e nivel qendror jem pushtet. Edhe DPS-i mujnë me kritikues në budva opozit, e nivel qendror është pushtet. Prej asaj logjik. Këtu mundohet me bërzie çështje që nuk kanë lidhje me realitet për me provua se kujtohet se përfitohet diçka politikisht, por jo, absolutisht nuk përfitohet. Na duam partneritet, duam me bashkëpunua me secilën parti këtu, nuk i përzihemi kur ku jenë punë, gjithkush i ka vendimet e veta, mendimet e veta, del para opinionit, del para popullit, merr ase më shkon mirë një amenes për asnjë vendim që të prind letë sheja vetë me mendimin tënd, se s'është emja. Është e jume. Nëse se jam institucion, si subjekt, edhe nap diçka, atëherë mundi mu marr çështje. Por çështjet janë partijake, politike, gjithkush ban përgjegjësinë e vet, edhe këtë kontekst, pra po them, jam çudit, edhe u çudita në këtë kontekst sulmi diçka pa apritur për mendimin tim, edhe që nuk shkon në tonin të asaj çka do të më ke bashkëpunimi ndërmjet subjekteve, edhe po, prapë përsëris. Ata çka thënë? Alternativa shqiptare në 2008 ka përkryer një kandidat për president. A e kem pse? A e kem bën pshet as përkrahjen? Përkrahjen e kem bën publike. A kem bën përkrahje tash? A kem bën publike? Publike kem bën. Ne marrim përgjegjësinë. Edhe ju keni dhënë deklarat për zgjedhje presidenciale. Ose më shkon mirë mënes me komentua, o çështja e juve. Edhe në këtë kontekst mundohemi pak më profesionale me kuptuar zanat, edhe në këtë mënyrë kemi bashkëpunuar më shumë në qoftë se i vëmë në këtë kontekst. Në qoftë se nisim me sulm, me xhana, me muhabetën hava, të përmendura me floskulla, me fyemje, me xhana, mendoj që nuk është në rregull. Faleminderit. Veç fal, replikat janë krye, i keni shfrytzuar maksimisht 2 ka 2 dhe 1 ka në klube të dy parti keni shfrytzuar. Sa i përket kësaj. Vasil, lutem, ajo kesh përdorim atëherë. Që këtu i kam shënuar me gjitha. Se i shënoj, me të vërtetë. Domethënë ka 2 replika dhe ka 1 në klube dhe u krye. Nik Gjelosh ai për diskutim, urno. Pa tash diskutove për hajt. Faleminderit, kryesues në tuar këshilltarë dhe këshilltarë. Domethënë flas për buxhet, jo për DPS. Në analizën e këtij buxhetit mendoj se fillimisht do të më konstatua se për mendimin tim nuk është punuar në bazë të asaj çka janë kompetencat edhe mundësitë ligji për veçëvërisje lokale dhe ligji për kryeqytet. Bazë këtyre 2 ligjeve dhe në bazë financimit të veçëvërisjeve lokale, kjo komunë në kuadër kryeqytetit në marrjen e të ardhunave i ka kompetencat si secila komunë ekzistuese sot në Malzi, si Ulcini, si Budva, si Podgorica. Bazë këtij buxhetit kjo çështje nuk është bërë. Janë 2 çështje për mua shumë kontestuese. Ja, kur punua ligji për kryeqytet, është definuar se kryeqyteti do të financoj, si donacion në mënyrë se si janë definua, shpenzimet operative me marrëveshje. Me projekt buxhet nuk kem marrëveshjet 2 kryetarëve, që duhet është legjitime edhe duhet me e pas. E dyta, që është për mua ma problematike, sepse kam
përshtypjen se ky buxhet është punua si mos me pa kaluar këtë status me ka komunë urbane. Edhe këtu nuk mundet me shkrua diçka që nuk është e bazuar në ligj, bazuar në mundësi të ardhunave, ajo çështja të transferin nga buxheti i kryeqytetit për shpenzime kapitale. Është çështja 1.295.000 euro. Unë kam analizuar për këtë kohë të shkurtër në buxhetin e Podgoricës. Në buxhetin e Podgoricës këto mjete si transfer nuk ekzistojnë. Ekzistojnë veç 915.000 euro, 800 euro. Do të thonë kjo shumë këtu pozita 7422, kjo nuk ekziston. Si transfer që muj me e pagua Podgorica në buxhetin tonë. Në qoftë se kjo është shkruar këtu e nuk transferohet, por dikush tjetër i realizon ato punime, kjo është atëherë kthehemi në komunë urbane, edhe kthehemi në diçka që nuk përdorim ata çka e kemi. Arsyetimi i pjesë kapitale e më tregon këta çka po e them. Ndërtimi i rrjetit tuj sjellsin treven e komunës urbane të Tuzit. Nuk ka arsyetim. Komuna e Tuzit me këto institucione, organe që ka tash, ende nuk e ka themelua ujësjellsin e vetë. Do më thonë, këto ka me i finansua ujësjellsi i Podgorica, do më thonë, e këto janë parapame në buxhet tonë. Mendoj se është shumë problematike. Sepse doktori Edin Masmit se ka eksperiencë më të madhe në parlament, buxheti është ligj. Edhe këto, cili institucion ka me realizua ndërtimin e ujësjellsit? Nuk ka institucion këtu. Ndërtimi ujësjellsit në viset rurale prapë. Kush ka me... Në thonë, koncepti i asaj që ka është dhe mu investua për ujësjellës në zona rurale, ato është të me i banë qeveria. Edhe në buxhet shtetit janë të parapame 200.000 euro për ndërtimin e ujësjellësit rural. Një në Malësi, ajo është vazhdimi i ujësjellësit Hotit për Drume. Dhe ato mjetë janë në buxhet shtetit, prapë u i kam këto pikpyetje, në qoftë se ka mundësi me i shpjegua kryetari, se si, edhe kush ka me realizua këto, edhe se si kanë mund transferuaj këto 1.295.000 euro, zotë Jagjovic. Si transferon Podgorica në qoftë se nuk i ka në pozit dvet të buxhetit për transfer këto mjetë. Se ai nuk ka me bandi që ka jashtë ligjit. Garantoj se nuk bëhen që si ka në sektor transfertit, a s'muj me transferua. Në qoftë se janë shkruar në buxhet tonë, e do t'i realizohet për mes buxhetit Podgoricës, kjo nuk është në rregull. Edhe kjo nuk guxon më bëhen ashtu, se ne kemi marrë gjitha kompetencat. Na do të thonë, bien veti blando situata me pyet organet e shtetit cilat kompetenca i kem, se nuk muj nuk kem dituri për me i deshifru ligjet që i kem aktuale. Nuk kem hala, kam përshtypjen që nuk dihet hala se cilat janë kompetencat e komunës që me i përdorë. Sepse ligja është aprovua, ka 2 vjet që është aprovua, kem dalë në zgjedhje, t'i përdorim ato që ka i kemi në ligj. Mirëmbajtja e rrjetit rrugor ekzistues në komunën urbane, shkruaj këtu. Por gabim me siguri, bela aty gabimi se hala mendon në komunën urbane, në komunën Tuzit 150.000 euro. Si duket, doktor? Duket, do të thonë, kush ka me i bë këto? Edhe për këtë në këtë se ka mundësi kryetar me na tregua. Kush është institucioni që do të mbaj mirëmbajtjen e rrugëve në komunën Tuzit? Janë në buxheti 150.000 euro. Kush? Mirë, është të tregojnë. Tjetër, diçka që është konstatuar edhe nga kolegë tjerë, mendoj nga Ivani, edhe që është realitet. Planifikimi i asfaltimit të rrugëve, prej vlerës 300.000 euro, në secilin vend votim, që DPS-i ka humbë, në zgjedhjet fundit lokale, janë mjete minimale. Është rasti, është me qëllim.
Merrni, lexoni që unë do t'ja lexoj. Në hot, keni hum. Në drume, keni hum. 1.500 euro në drume. Hot, 9.600 euro. Sukruc, keni hum, Nikol. Ke hum, Nikol. 8.000 euro. Narhelm, binshëm, hum, 11.000 euro. Në vende që kushtimisht keni fituar. Në Tuz, 52.000 euro. Milesh, 38.000 euro. Vrane, dhe këtu gati ju kem pa fituar. 48.000 euro. Leu i zi, 50.000 euro. Vlan, 36.800 euro. Në qoftë se është rasti, u bindëm, u garantoj që kishe pasirë me ka rasti. Por kjo tregon diçka se nuk i është pushtua kujdes sa duhet, kësaj nuk e ka analizuar kryetari sa duhet, ose e ka ba me qëllim. Në qoftë se e ka ba me qëllim, të në tregojnë Zoti Axhovic, se këtë çështje e ka ba për me i xhobit ato vend votime në cilat ka humbë DPS-i. Për me da mu orientua, për me da... Një është ndryshua, e kjo bugjeti që e kem fituara. Për me da, sincerisht për me da mu orientua ndaj këti bugjetit, vetë kërkoj këto sqarime nga kryetari Axhovic. Sparit edhe kryesorja është me ditë sa votojmë diçka që është në bazë që ka përputhje ligjore. Se para se me votu diçka do të me ditë, është përputhshmëri liza jo. E para është transferi. Me tregua, je këto mjete 1.295.000 euro. Komuna e Podgoricës a i pagua në zhiro llogari që ju i një përgjes për ta. Në qoftë se nuk i pagua, pse janë këtu? Tjetër, u kom problematike, por më duket e pas kanë ndryshua tash për të ardhunat tatim mbi të ardhunat persona fizik. Se nuk ka nisë kjo me i paguan në komunë Tuzit, po paguan diku tjetër. Tatimi mbi patyrshmëri 20.000 euro. Nuk din bazë cila projekcione janë bërë këto. Kompenzim për pajisje komunale të trollit. Kjo është shumë më rëndësi, kryetar. Kemi plantacionet. Sa është e parapame në buxhet që për përdorimin e toks, komunës Tuzit pagojnë plantacionin. Pse nuk është në buxhet, Zoti Axhovic? Pse nuk është në buxhet kjo se sa pagua? A keni ba marrëveshja, keni ba kontakt me plantacione që me ba marrëveshjen me komunë tonë që me pagojnë mjetet të na? Sa për automjete, për kompensim vjetor, për resim automjete, 10.000 euro. Unë kam bajnë krahasim me komunën e Danilovgradit që diku njajtë. Në thonë, dalim fortimat, a dim në sa automjete ka, kur registrojët makina, ka nisë mu pagua veç në komunë tonë. Eftoj, Zotin Axhovic, kryetarin e komunës, në napin e këto spjegime, cilat janë shumë më rëndësi. Se mendoj që këtu në tregua, ose po nële. Kam edhe një amendament, i cili është për ndërtimin e rrugës që qonë deri të shkollën e Kshevë. Kem një fshat në Kshevë, kem një shkolla tjetër që ajo është në gjendje të keqe, e për cilën Ministria e Arsimit ka nda fonde për rikonstruktimin e saj, mirë po, për me shkua të kjo shkollë nuk mundet me shkua me makinë, me biciklet, as motor, por duhet me mjetet e mlaja transportuese, sepse është në gjendje të mirë ushqime, atje për ditë shkojnë fëmija, i bien deri një vend, edhe 500-600 metra duhet me ecë kam për me shkua, njëjtë banë edhe mësuesi i fshatit, në thënë nuk ka rrugë, nuk ekziston rruga, me shkua deri të shkolla, edhe këtu kam propozuar që 13.000 euro të ndahen për këtë rrugë që të bihet në një gjendje të kalueshme. Jo se ka mu
me 30 mijë muj mu asfaltua, mu rregullua, por të rregullohet në mënyrë se me muj me ka kaluashi me shkollë deri te ajo shkollë, sepse mos mesin e vetmja shkollë Beladon Marzi që s'mundesh me shkua me makinë deri te ajo. Dytë më ndën të lexoj prenda është për çështje të rrugës Rakicit, edhe një amendament duke që ka dorëzua Albiani. Aja është amendamenti për shtëpinë e kulturës të Cukrucë. Se ajo shtëpi e kulturë që ekziston, nuk është në funksion, lypen mjete, që kjo të rekonstruktohet, kemi provua prej 3 pozitave në budget para pam me i hjek ka ato mjete, dhe ato me i kalua që të bëhet rekonstruktimi i kësaj. Ne i bëjmë këto të me besua se ky budget është ligjë, edhe të me besua se nuk është ata që po na duket në shikim të parë kjo që ka propozua kryetari Axhović. Edhe kisha me lutë nëse ka mundësi se nena ndihmon me u deklarua pro kundër apo abstenim buxhetit, çështja e saj se ai pranon amendamentet, edhe sqarimin e këtyre çështjeve që i kërkova, që janë shumë rëndësishme, se kem dëshirë me votua diçka që nuk është në përputhshmëri me ligj. Faleminderit. Faleminderit, sa i përket amendamentit se kuptoj ke mu deklaruar para votimit përfundimtar për buxhetin secilin veç e veç. Më ti pranoj, po do të votua Kuvendi me vendos për buxhet, jo kryetari. Buxhetit, e kuptoj. Veç pak ato kemi aty kontradikt diçka. Erdhi amendament që ato pare që janë para ti për rrugë veç e veç janë nda, tash bashkojnë përsëri. Nëse pranon një amendament juve e pranon lë kyt atë kontradikt. Po ato kontradikt pra, si më vjen atë. Më fal, jo prel. Kërkesë do të thotë, kërkesë është që prapë të bashkojnë ato 300.000 euro, 300.000 euro të jenë gjitha së bashkut pa u definua. A kupton? Po pe kuptoj unë. Në rregull, dikush tjetër? Jo, po, kryetari ka fjalën për fundimtare ka kryetari. Jo, mirë, po dikush tjetër? Urna Mirsada. Mikrofonin da ću lutom. Ako nema niko više da govori o stavkama budžeta, ja bih samo rekla da u ime odbora za statut i pravila da je predlog budžeta usklađen sa zakonom i statutom kako je to predviđeno. Toliko. Faleminderit. Kjo buxheti i parë duhet me parasysh. Dikush tjetër dëshiron të diskutojë lidhje me buxhetin? Dikush tjetër? Jo. Kryetar, ke mundësi pyetje ke pas kur? Po dikush. Ja sa jam pe hartuesve. Jo ka dhe hartuesve, po. Po propozues, po. Edhe fjalën përfundimtare duhet ka obligim të themi kështu në një mënyrë, po tash. Po di. Për këtë ta çka drejt fjalën përfundimtare kryetarin. Për të po thon. Si hartues do të sqarim ndoshta. Komunës, i autorizuar, po kuptoj. E kuptoj. Falë, veç verë, një këpër shpesh e person këtë bëjmë me çështën e bujqësisë, ka di me folë shqiltara që punon të në në bujqësisë, jo kryetari. Pa mirë. Falë, e di se me shkojmë me autorizua, pe kuptoj. Mirë pra, prit e kryetari ndërsa të folë. Okej. Faleminderit, nështë me folë pak edhe në tijem.
Për buxhetit nik s'ka me të folë shumë se ti din ma mirë për buxhetin, se vetë edhe ti bila kime vije edhe pak edhe ma, edhe ku mund ma qpesh pak edhe me folë, edhe mu marrë veshe ti e kështetari këtë kuvendit edhe kime vije bashkë me punu, se vetë jam direktur kryetar për të tanë kështetare, jo veç kritike, po hajdin edhe pak atje me folë me natër tanë edhe me pa, ku jena me gjeti i dikun i bashkë, mu gjeti dikun bashkë. Ligja jo ligja, vetë kam nevoj as me të tënu, as me kuventa, se i din ma miti e kja edhe deputeti, për ata ves ka me hi aty me debat me ty. Anke buxheti a ka me kja maj miri, bela ka me kja maj miri. Ata që ka je kjo para hesi on buxhetin të zele, pak edhe duhet me na, si ka thonë zotni si nishtaj, zdo me kritikuar, por pak edhe me na dimu. Edhe zotës nishtaj mi se kjarë në kuvendit, edhe ishala kene me punush bashkë të të minit. Gospodin Nikčević, Destija da to su ostale naknade. I nisu deponovane, to što sam htio da vam kažem. Za planske dokumentacije je malo problem, ne samo za opštinu Tuzin, nego i za veće opštine. Jer planska dokumentacija ima i svoje procedure. Od tendera, pa onda imamo glavni projekat, pa imamo idealno projekat, idealno rješenje i onda na kraju revizija glavnog projekta. Znači, kogod imate želje i volje ja bih volio što prije sve da završim. Vjerujte mi, ali su zakonske procedure takve kakve su i tu sam nažalost ograničen. Albina първо изсилцet ми казва прие, аз ще 3000 евро, та си gaan voor sađao. Odešta mi казва se vjet u issilci ka allon 460.000 euro për pjesën e ruralet edhe për leuzil. Edhe me këtë 30.000 euro kemi vije. Znači tash bele edhe Nika ka më ndihmu se bele ka pjesën e shtetit atje, edhe faleminderit ka më ndihmu. 30.000 euro janë kime vije mu krye për ujë për shpinja skorac. Si e vona, stash mu kandidu. Shtefan e Ivanaj ashtu për rrugën e... Shtefan e Ivanaj. Për rrugën e Treshit, ashtu znači inicijativa kja pe diasporet, ashtu edhe ashtu si ka thonë dhe Nikola, po edhe krahe ka pa edhe Gjeveria, edhe qytetet me bashkë me punu me mund, se je këtu kanë ardhë, je këta pe diasporet e vetë, është mundit ashtu. Na, digjo, vetë kanë qef, asë mundu vëdu, asë gjë, vetë kanë qef me punu, e je këta ma mirë ka me ti qytetari, sa këna punu mirë, asë këna punu mirë. Këna me pa, ata janë prezent, edhe ka me ditë me në pa ku jena a qkojema. Në falin lërë, Nika, punon Nika e gjani të vetë ma vesh. Jo, ke fjalla përfundimtare tash, ke që ka urno? Me shkrim, për zëtë, se s'ka që ka me të banë. Me shkrim, se s'ka që ka me të banë. Veç në falë. E po, jo, të përbërim jesë. Që, okej, folë që ka problem. Veç pa, për i të leze jesë. Në bazë ligjit për kryeqytet, cilën komune ekziston si komunë kuadër kryeqytetit, e ka definuar si kompetencë formimin e komisionit komunal. Ky kuvend e formon komisionin komunal, do me thonë, zgjedhjet, edhe tash, po belas ka mujë pregadit komisioni komunal, e posaçërisht zgjedhjet që janë në tetor, nëntor, i organizon komisioni komunal i Tuzit. Këtë e keme në ligjë, është në ligjë për kryeqytet, doktor, edhe në bazë kësaj është dasht me i parapa mjetet për zgjedhje e në nëntor. Edhe kisha mu propozua, edhe pse jo me laj pauz 5 minuta, 10 minuta, me intervenua në buxhet dhe me i parapa mjetet për zgjedhje, sepse është obligim i këtij kuvendit, i komisionit komunal që do të formohet për me i realizua zgjedhjet. Edhe kjo është, e kem kompetencë, do të me kanë buxhet. Nuk ekziston një komunë që ka vepruar buxhet, jo në Malzi, po dhe ma gjanë, që e bën buxhetin në vjet që janë zgjedhjet që nuk i ka para pa. Pak
konsultim, edhe pse jo pa uzë, ose mujmë me futën votim këtë pikë në fund, se kemë 3-4 pika. Nenje me votuar në fund, në ndërkohë bani konsultime, ndo intervenime, sepse po thomë nuk ka ma këtë plan financiar. Kjo është buxhet. Faleminderit, sa i përket asaj punë, në aspektin juridik duhet dihet, por shpeshherë nuk parashihen zgjedhjet, as parashihen paret e ndodhin zgjedhjet. Vijnë paret. Në që mënyrë nuk e di. Po thomë pra, nuk parashihen edhe, po thomë, nuk parashihen zgjedhjet, ndodh shkurtimi i mandatit, zgjedhjet edhe organizohen. E kam para pa, po thomë. Hajde, kanë më zgjedhje e botë në kjo, s'ka problem. Kanë më zgjedhje. Po e di. Shtu. Falë. Veç pak, do të tha, amendamentet që janë propozuara duhet deklarohemi veç a duhet të jenë pjesë e këtij buxheti apo jo. Duhet deklarohemi për to. Një kup, pra, do më bëjmë atona një bashkë. Me shkrim, thaç Nik, me shkrim. Me që falë? Merë veç për këto amendamente. Doni ti pranoni pjesërisht, s'doni i pranojmë. Po, votim me votim. Stai to drugi kurse, Folë gjerë, po si jo, si s'ban. Sot s'ke hizi fort. Me kanë shumë i shkurtën edhe veç a di çka deshta, unë me të vërtet tash këto amendamente e kanë shtjellu pak punën, e kanë vërzi pak punën, tu mu nisën nga veç fakti se krejt amendamente, çka janë ban bas materialit i cili ka ardhë, ato 300.000 që janë këtë parapame për investime rrugore, janë këtë dedikume për se cilin vend kusa mjete. Edhe në bas të ne janë ban këto amendamente. Tash po delë se këto mjete prap janë grumullu, janë 300.000 bashkut, tash është problematike se ku me i marë ato pare, si me i marë që ka me ban lidhe me këto amendamente cilat janë ban. Vetëm unë shtroj edhe një pyetje tjetër. Në shqyrtimin publik që janë kanë një këtu, që janë bajt, e vetë mja vrejtje, e një ndërkryesore që janë kanë vrejtjet, a ke bashkjo, që pse janë bashkë, tash nuk e di se ka erë kjo ide, edhe në bas të asaj, në bas të intervenimeve që janë bajt qytetarve, të këshiltarve, këtu një cilë janë ke prezent, ju keni shkolle, i keni da ato amendamente, na keni premtu atë dit, ato mjete, na keni premtu se kemi me i da, i keni da në regull shumë mirë nda, po ka erë tash kjo ide që i prapë bashkohen, që ka kjo punë tash unë vetë me të vërtet e kanë pa qartë. Nuk e di, por unë bela ndoshtë të tash me vetë Nikola, sekretarin do me pushu pak, me në kumet Nikola, se kjo është kryetar i këshillit, jo për financa. Edhe propos, po prapë se për financa. Ata na me pase, ku erdhë kjo tash, për krye vullnetit, kje i propozu ma shtu, e ndryshume, tash këshilli për financa, prapë e këthen në gjendin e ma pashme. Ka që më fali vetëm. Po, tak putë. Falemderit. Po tash nuk di sa e logjikshme kur përfundua gjithçka diskutimi, apo përfundua fjala përfunditare ka pa kryetari, po ato përgjigje me përgjigje që ka dhënë tash aty s'kem çka. Vesh ta thotë duhet votojmë për amendamente veç apo komplet juve 2-3 sa keni. Jo veç, s'ka problem. Veç kështu, sërën kësirë. Këshilli apo trupi punues
Me shumicë votash ka sugjerua apo këshillua gjithësisht të propozim se prap ato holla 300.000 euro të bëhen gjitha së bashku njërë pa definuara. Do të thotë duhet votojmë për qëndrimi, do të thotë qëndrimi i trupit punues faktikisht duhet të jetë valid edhe për aty as kem çka diskutojmë. Atëherë kur bëhen ato gjitha së bashkut, nuk di sa arsyeshme logjikshme të votojmë për amendamentet juaj, por kemi obligim të deklarohemi. Për atë po them. Jo, obligim thotë po. Trupi punues, po pra. Trupi punues. Vaj, ka obligim ai se. Veç pak, urno. Vëzë, veç shpejt. Një bisedë që lezë. Ashtu është, qartë i kam atë. Por, shqyqo, se pari... Veç po, mund të ishta propozaj votua, pra mund deklarua për ata. Poenta jonë, edhe intenca e këshillit, ka qenë vetëm shumë thjeshtë. Nuk ekzistojnë bashkitë lokale, as këshillet e bashkive lokale. E dyta, në qoftë se ekziston dyshim, në lidhje me realizimin e këtyne akseve rrugore, është llogaria përfundimtare. Edhe deri tani, në llogari përfundimtare janë la mënyrë taksative të gjitha investimet në pjesën në fushën e infrastrukturës të cilat janë realizuar. Kur farë dyshimit nuk ekziston. Ne duhelme me këto amendamente, me këto ndryshime dhe plotësime të propozim buxhetit. Këshilltarët e pedasejt në këshill. I diskutuame, hapme bisedën, kryetari diskutoj bile ma shumë, besoni ma shumë se sot. Se është këshilli, trupi punojës shumë i respektuam, ku i mënyrë në pjesën e stërvitjeve të këtyre propozimeve merë edhe lypë ko ma shumë se sa në plenum, ne pra diskutuame, i shqyrtuame, ishte dakord kryetari komunës, u aprovuan me 4 vota ishin, për një ishte kundër, menoj se ekziston kur farë diçka e dyshimt, edhe ky ishte edhe i propozim, me sa di unë dhe për para se të filloj shqyrtimi publik në këtë formë, kështu ashtë punuar, kështu dhe punohet. Okej, faleminderit. Do të thotë, kryetari ka qenë prezent në trupin punues apo në këshill, ka ra dakord me propozimin e trupit punues, aty s'kem diskutabile. Po nuk shkrua, po tash po deklar, unë tash kam obligim, domethënë, në votojmë, deklarohemi për atë propozim. S'ka problem. Shkurt qartë, kush është për propozimin nga Këshilli i Gjithësisë trupi punues për financa dhe zhvillim, që para 300.000 euro më t'jen të shpërndara si që në paraqiten në buxhet, po t'jen pjesë e buxhetit do të thotë gjithas bashkut. Ashtu siç ka propozuar trupi punues. Domethënë 19 një mungon, 19. Pse urno? Veç pak. Kem raportin. Kem raportin i cili ka 1, 2, 3, 4 pika. Nuk është vetëm kjo. Ashtu që ata që keni votuar ju tash, ata nuk ekzistojnë. Pa me do të gjithë bashkut, krejt. Këtë raportin. Okej. 1, 2, 3, 4 pika. Raportin krejt bashkut, s'ka problem. Domethënë që tinën se çka po votohet, se po votohet vetëm ajo. Okej, raportin krejt bashkut, s'ka problem. Dhe shta për ta thishtu, mos ton dikush se votuam kyt se votua, po diçka bëm, veç s'ka problem. Votojmë krejt raportin së bashkut. Gjithë raportin, s'ka problem. Do thot kush është për raportin e fituar nga trupi punues gjej, si ka të bëjë me buxhetin e komunës së Tuzit. Kush është për? Gjithë që janë prezent pra, përveç një që mungon. 19 do thot janë për. Kundër? Po vale, do të thot këta shumicë. Kundër? Prit. 5, 7, 9 janë kundër, sa problem. Veç pak, do të thë raporti i trupit punues gjejës kalon, do të thotë bëhet pjesë e buxhetit, themi kështu. Tjetër tash sa është logjikshme amendamentet e juaj i votojmë, s'ka problem. Veç fal. Po, veç. Unë? Ja, veç deklarohemi, Vasil, e kupton? Veç deklarohemi. Çfarë prit? Po e dina që e liu paketin, një problem.
A doni veç e veç, apo të bashkut? Cila? Shtëpitë kulturës, muj? Më falë. Veç falë. Veç po e di, po s'mu e kalja ku duhet me i marrë paret herë për kësë parit. Po e di se po vinë që normale. Si kalojnë? Po me se ku me i marrë paret? E di, po kush po di, apo i pranoj me i pranu, asës? Halil, veç në falë. I kemi 3 amandamente, 2 janë zbashkut, veç pak një vetëm si ka të bëjmë shtëpitë kulturës. Do më thotë, si pas amandament duhet i marrim paret diku, t'i hisim, t'i dedikojmë diku tjetër. Shkurt qartë. A pe kuptoni? Do më thotë, kush është për 2 amandamente parë janë në një letër keni fitua? Furë në nikë. Amendamentin para prak është ndryshua komplet buxheti, këto 2 amendamente i tërhekin. Tërhekin, për ata po thëmë. Ska logjika tërë. Pa, kjo duhet pjesë të një, pëse, ku me i marë paret? Po, urno. Amendament në pjesën e arsyetimit buxhetit. Në thënë, jo në këtë pjesën që u banë kumulative, po ku është arsyetimi i buxhetit, në një, shpenzimet për infrastrukturën lokale zbritën nga këto pozicione. E kem pozicionin atje, mirëmbajtja e rrjetit rrugor ekzistues të komunës urbane të Tuzit, 25.000 euro. Rekonstruktimi i rrugës nga rruga Podgorica-Tuz pranë plantacioneve deri tek pista e madhe e aeroportit Shqipshanik zbritën 25.000 euro. Janë ka 150.000 në sadi vetë. Edhe zbritën nga zgjedhja e marrëdhënieve punësore juridike për palestrën sportive. Do të thonë që janë veç të figuruar aty, dhe aty me zbriti 25.000 euro, si shumë i kem 75.000 euro, edhe në mënyrë juridike, nëse ose i fusim këto në buxhet, edhe institucion kulturor, po i napim krah, kjo është, do të thonë, na kërkojmë 75.000 euro për shtëpinë e kulturës në Sukruc, e cila është ndërtua, e cila ka janë ndër ton ato pare aty, për me ke edhe nuk është në funksion, sepse mungojnë disa mjete, edhe unë uftoj gjithë këshilltar, pa marrë parasysh subjektet politike, që të bëjmë këtë përkrahje, sepse asnjë prej këtyre 3 projekteve për këto mjete nuk kemë me i prish, as kemë me bëma mangësi, dhe kemë me eshtua një investim diku tjetër, apo bela, unë me ka ajo që thaq si droj, po unë me ka sakt se bela për ata që Nikol Keka i ka humbën Sukruc, tash bela do të bind partiit mos pje për krah. Faleminderit. Po problematikë se duhet me i marrë diku pare dhe veç që i kem para pa për me i qitë diku tjetër. Po di, pa e problematikë, se di, po i shohë se... Pe kuptoj... Në votim, po, a kalën, se se ati... Amandamentin, do më thonë, e vejme në votim. Kush është për amandamentin e propozuar të cilin e ka, do më thonë, propozuar alternativa shqiptare dhe lexoj Nik Gjeloshaj. Kush është për? Do të thotë 2, 4, 6, 7 janë për, kundër, përmbajtur shumica dërmuese, do të thotë në atë mod 21. Do më thonë s'kalën amandamenti. E tashti, votojmë për buxhetin. E paraparë për vitin 2018 të komunës së Tuzit. Kush është për buxhetin në tërësi? Po, hajtë urna, Halid. Shumë propozimet po i kemë sot. Jo, vetëm shkurtimisht. Jedan predlog, a tiče se kuća Rakića. Pridjeć pak. Tiče se kuća Rakića koje su zaista zapostavljene. I mislim da možemo u dijelu budžeta koji se vodi kao primici, u dijelu 714 naknada za komunalno opremanje građevinskog zemljišta koje je u iznosu od 10.000 eura,
da su uvećana na 25.000 eura. S tim da se 15.000 opredijele za rekonstrukciju puteva u kuće Rakića. Da. Me rrit, këtu 10.000 para pa, me rrit 25.000 për 15.000 me I drejtua për shtëpi të Rakiqeve për rekonstruimin e rrugëve. Po. Kush është dakord, s'ka problem. Do thot, duhet të aprovojmë, ta votojmë buxhetin me vërejtën që dha zotëri Duković. Rritja, do të thënë para parë prej 10.000 25.000 për rindërtimin apo ndërtimin e rrugëve në Rakiq. Do thënë vërejtja apo sugjerimi. Kush është për buxhetin e propozuar nga kryetari I komunës për vitin 2018? 19. Prit pak, çfarë më rëndësi? Kundër 246 8, 246 7 në vërtet, për mbajtur 2. Do më thënë, aprovohet buxheti me shumicën ndërmuese për vitin 2018 të komunës së Tuzit. Kalojmë në pikën e dytë. Jo lutem, veç pak se dhe shkruajmë punë. A bën pak? Propozim vendimi kompensimin e këshilltarëve të Kuvendit komunës së Tuzit. Veç pak. Halil, lutem, dhe shkruajmë punë. Kompensimi I këshilltarëve, do me tha, nuk kemi kur farë ndryshimit nikë veç pak të dëgjohemi, kompensimi është ai parapar 150 euro në muaj, që ose dikush ka vrejtje, sugjerime, zvoglim, rritje nuk vjen konsiderim, do me thaj, po që ka po di unë, do shtë për të mirë të komunës. Që ka po di unë? A ka dikush ti qka lidhe me kompenzimin e këshilltarëve? A veç deklarohemi? Urno Ivan, po? Të ndërlidhëm këtu në këtë pikë, kisha me kërkua prej komunet se në të ardhëm të mendoj për gjitha klubet, dhe me ta klubet parlamentare këtu në komunë, me siguron nga një zyre këtu në këtë... Zyre, po, kem palle me shkrim, më ke drejtua, ja. Ashtë masë e nevojshme. Di, po, që tash po folim. E di se dola pak jashtë, por... Ja, në rregull, s'ka tash po folim për atë. Do të mendua për këta, definitivisht. Okej. Veç kështu, na kem pak kërkes... Në më thënë, ekzistojnë ligji mbi finansimin e partive politike, ekzistojnë të ardhurat e parapare për parti politike, kem pallë kërkesë për demokratëve me shkrim gati një muaj lidhe me zyren apo kompenzimin po për fat keq sa I përket hapësirave as për të punësuar tash për tash s'kem mjaftuar. E po informimin sekretariatëve. Do të shohim, do të folim për ata tash në këtë rast nuk mund të folim kur gjë Ivan, fal, me të vërtetë, po them, shohim atë, kemi më pa. Sa I përket kompenzimit për këshilltar, ka dikush tjetër vrejtje apo të votojmë deklarohemi? Kush është që të mbetet kompenzimi aq sa ishte edhe deri me tani, 150 euro në muaj. Kush është për? A jeni pra do një kundër? Ja, duhet deklarojmë mos, del tash se pra, po jem, gjithë do të thotë, në rregull. Jo po, duhet mos ton dikush që janë deklaruar, s'kem. Në më tha përfundon pika e dytë. Pika e tretë dhe pika e katërt mund t'i lidhin së bashkut. Po ashtu, dhe më thënë para pamës në bas ligjit, koeficienti I caktuar, pe Ministrisë Financa kemi fituar raport, dhe më thënë kemi një mendim pozitiv. Po mirë, tash, së vërdim. Dhe më thënë, që se ka vrejtje dikush, se të t'i lidhim të dyja së bashkut, edhe për punësuar edhe për funksionara, kupton? O e definu, tha që në bas ligjit, tha që Ministria Financa ka dhe mendim pozitiv. Pra, për pikën e tretë, kush është për? A I s'pon t'i gjoni as pak, për, në rregull, kalojmë pikën e katërt. Po, përmbajtur. Në rregull, 5. Në rregull, 5 përmbajtur. Pika e katërt. Mbi të ardhurat e zyrtarëve në punësve lokal. Pse? Mbi
të ardhat e zyrtarëve, domethënë, po, kuptohet, lokal, punësorëve lokal. Kush është për, do të thotë, siç është parapara lidhje caktuar, do të thotë koeficienti dhe rroga faktikisht është caktuar. Kush është për? Po, di, shumica dërmuese, kush është kundër? Përmbajtur 5. Në rregull. Kalojmë në pikën e 5. Projekt vendimi mbi kriteret, mënyrën dhe procedurat e shpërndarjes së mjeteve të organizatave jo qeveritare. Të organizatave jo qeveritare, do thëmë. Mënyra, procedura, konkurenca, kriteriumet. Do thëtë çdo vit me buxhet është parapar, nis shumë, jo, konsiderohet ndoshta, që të ndajt organizatave qeveritare. Urno kryetari herë të arsyetoj kryetari atër folim. Vetëm me koment për të 3 pike. 5, 6, 7, rregull. Me daj, Seanca shumë po. Znači, u važnoj odbonici i odbonici, na današnjoj sjednici nalazi se i 3 odluke koje uređuju posebni glas funkcionisanje unutra lokalne uprave. Dakle, imamo odluke o financiranju sporta, odluke o kriterijima, načinu i postupka raspodjele sredstava nevladine organizacije, kao i odluka o pravima i socijalne i dječje zaštite. Zajednički osnova za donošenje odluke je Zakon o lokalnoj samoupravi i status opštine u okviru glavnog grada Tuzit. Osim navedene, za svaku odluku relevantan je određen zakon, odnosno Zakon o sportu i Zakon o socijalnoj i dječjoj zaštiti. U statusu, u skladu sa članom 141 statuta naše opštine, u obavezi smo da propise uskladimo sa time, te smo mi na javnoj raspravi koja je završena 6. aprila ove godine stavili navedene odluke. Smatramo da je jako bitno da se ove odluke usvoji kako bi se sredstva iz budžeta realizovalo u skladu sa zakonom, dakle transparentno i efektivno. Nadam se da ćemo postaviti dobre pravilne osnove i da će nadležni sekretarijati i ja kao predsjednik odgovorno baviti posao koji iziskuju ove odluke. Zahvaljujem. Faleminderit, urno Vasil. Kryetari foli për të 3 pikat që kanë bëjnë lidhje ndoshta organizacione qeveritare, sport edhe domethënë ai lëmet mendim vlerësimin. Urno, jo, s'ka problem. Të nderuar, jemi duke folur për pikën e 5, po. Në rregull. Atëherë propozim vendimi mbi kriteret, mënyrën dhe procedurën e shpërndarjes së mjeteve organizatave jo qeveritare. Këtu pagës më ka rënë në sy se thot kështu kriteret për shpërndarje në 24 thot ndër të tjera një organizatë jo qeveritare mund të konkurrojë më së shumti me 2 projekte. Unë mendoj se ndoshta ja kemi kushtuar hapësinën edhe mendoj se edhe mundësinë që dikush të përfitojë nga kjo. Po nëse janë vërtet projekte, por gjithmonë këtu ekziston mundësia e manipulimit edhe mundësia që dikush të përfitojë nga kjo. Unë mendoj se le të jenë vetëm një herë të kenë të drejtë. Me një projekt, po. Me një projekt, vetëm me një projekt, jo me 2. Po e kuptoj. Faleminderit. 24. Ti ku nga diçka ashtu e përmendi tash s'po kujtohet. Mira, mendimi, propozimi juaj s'ka problem. Urno dikush tjetër? Jo, sugjerim, mendim, thaq. Mendim. Ata në pikë të fundit dikush tjetër, urno, Mirsada. Predlog za amandmane na ovaj predlog odluke o kriterijima, načinu i postupku raspodjele sredstava nevladinim organizacijama, a tiče se izbora komisije za dodjelu ovih sredstava. Mala je sredina, jasno nam je sve to i jasno nam je da nisu ni sredstva velika, ali mislim da je bitno da se komisija formira na drugačiji način od onoga koji je propisan ovim predlogom odluke. Pa ovim amandmanom predlažemo da se član 6 mijenja i glasi da komisija ima 5 članova. I to 3 člana iz reda odbornika u Skupštini opštine, 1 član iz reda istaknutih stručnjaka iz oblasti stručnih, naučnih i javnih radnika, odnosno oblasti kulture, obrazovanja, ljudskih prava i sl. I 1 predstavnik nevladinog sektora.
Na taj način mislimo da bi bilo celishodnije da se izvrši izbor članova za rad komisije za dodjelu sredstava nevladinim organizacijama. Faleminderit, do thot në vend 3 aty antarëve propozojnë që t'jenë 5 antarë, comme si di kurgjër që atë kujtë që ishim për ndarjen e atyre të hollave. Jo 3 antarë si që figuron, po 5 antarë të kinë komisioni. Se 3 ndoshta edhe shpak, është me të vërtet. Urno Gjergj. Veç deshta pak të kyçë më lonë lidhje me këtë formim të këtyne këshillave. Të më nisëm nga vetë fakti se nësot po vjen një vendim me të cilin na nesër pas nesër kemë funksionua, kemë veprua. Tash, tonë e bajmë sikur gjanë, jo e thjeshtë, së është problem, hajtë kalojnë ose mos të kalojnë, por të dimë së është shumë rëndësi, se në basë të këtyne vendimeve ka në shpërdalë të mjetë. Unë plotësisht pajtohem me ata që ka parafolë si pe lidhjes demokratike foli, që nuk isha mjelon atë mundësia sa drejt organizatave e qeveritare që të dalin me 2-3 projekte, pa marë parasysh se qëfar projekte shka, në dalin me i projekte, dhe pjeti mira i projekte, jo se kalon me atë projekt në rregull plotësisht me vend. Në gjithashtu, jam dakord edhe këtu ku parashihet se një organizatë jo qeveritare nuk mund të parashihen mjetë ma tepër se 20% e totalit i cili është parapar me buxhet. Plotësisht pajtohem në ata. Në lidhje me këtë amandament i cili është ba, nuk e di se sa është në koordinim me statutin. Me sa mund e di që është në kundërshtim. Këtu vetëm këshilltarët nuk u anë leju kjo e drejt që t'jenë në këto grupe. Me sa mund e di, ashtu me sa kom lexuar. Deri tani ke marrë pjesë, nuk e di. Unë po thom, na ke marrë pjesë. Po. Edhe kryesisht jem kanun ka pasur ndonjë jashtë këshilltarëve, por statuti tash e parasheh duket që këshilltarët nuk kanë drejt marrin, çka nuk pajtohem me ata. Tu më nisë se na sikur komun i dajmë, atëherë mendoj se aty e kemë vendin tim edhe të vendosim. Por në kjo se është në kundërshtim me statutat e na, nuk e di se sa mund t'ja lëshojmë vetit këtë luks, por është ka është. Në kjo se po du me lidhë të 3 pikat, si kurse dhe kryetare që e foli, atër kisha mund ka pak në lidhë edhe me sport. Me sport. Ashtu që kur është në puna në sport, kisha menoj se kite me kenun me vendu. Prapë t'ja thaqë se, kom thane edhe në fillime, të ashtu të me përsis gjithmonë, se kjo është ajo e cilja kem pasur një kohë shkurtën për këto diskutime. E tani thomë se janë, thjesht asë është problem, po kur vjen puna ma vonë në dalin problemet, kur vim të ndamja këtyne mjetëve. Unë për shembull duke kom pat njëjtën gjë, edhe kur është në formimi vendimit për ndarjen e mjetëve për sport, nuk e kom pat njëjtën gjë që është për organizata gjithë qeveritare. Për shembull, shumë se deri në sa përqindje mund t'i dahet një organizatë jo qeveritare, se edhe ato janë organizata jo qeveritare. Nuk është e parapame. Unë mendoj se kite më dashtun, edhe aty parashihet një shumë se deri ku mundet për shembull një organizatë jo qeveritare ose një klub sportiv mundet me marrën mjete. Gjithashtu pajtohem, edhe këtu më kom pa një amandament më duket cilin, tash të dikum janë bërzije, se janë bën shumë këso amandamente, këso ndryshime, ku ka drejtën kryetari në raste urgjente, për shembull, qofse se paraqitet nevoja para se shpallat konkursi, e ka pasur ja keni palejua 4%. Plotësisht pajtohem që të rritet ajo shumë, jo në 4, por në 15, po tjetë edhe 20, por jo për shembull mos me kenë më tepër se sa është ai maksimumi i një organizate jo qeveritare që të marrën këtë drejtë. Ka që kisha unë me i bon këto vrejtje, menoj se kinë me në animua nesër pas nesër të ndamjen e mjetëve, edhe kime kenun shumë letë, edhe besoj që s'kisim me pasun problema, s'kime pasun biseda se jo si u dane, qka u dane. Ti analizojmë, ti këshyrim edhe, mos të lëshojmë të kalojnë atë në fund ma vonë, të fajsojmë, jo dikon tjetër, po vetë vetin, se na vetë po i votojmë këto vendime, edhe kur ti votosh këto vendime, atëherë do të në basë të në të veprash. Faleminderit. Faleminderit. Dikush tjetër, urnojvan? Diskutojmë kështu në paket, edhe unë kisha diçka në lidhje me propozimin e vendimit bi financimin e sportit. Na kemi një përvojë të keqe viteve të kaluara me financimin e sportit prej anës komunës urbane të Tuzit. Siç e dini të gjithë,
po thuaj se 97% të mjetëve se ishin para për sport, shkonin klubit të futbollit Dëçicit. Jo pse ne si Lillje kemi diçka kundër Dëçicit apo kundër zhvillimit të futbollit në këto treva, por përbes është pak duket se dikush favorizon më shumë se këta tjerë. Diskriminuese ndaj të tjerëve. Në Malësi kemi 4 ose 5 klube sportive të regjistruara këtu në trevën tonë. Përveç klubit Dëçic, kemi klubin e futbollit Malësia, edhe kemi 2 klube tek vendos. Unë i kom pa mjetet të cilat janë parapame për këtë vit dhe nga ky vend dëshiroj se tash të apeloj tek ju se mos e bani ata çka keni marrë vitet e kaluar. Në ju posaçërisht kryetar, posaçërisht në kryetarin e komunës. Pra mos e lajonit se gjitha mjetet të shkojnë një klubit. Tjetër propozim që kisha më pas, e kom pas hala nuk e keni vendos për komisionin. Nuk ka vendos, po kam vendos kur të formohet akti për se kom pa komisionin, se kom zgjedh ku është në bazë vendimi, po. Edhe aty e kam një propozim edhe aty se ti kyçni pra normalisht përfaqësuesi i komunës, përfaqësues të këshilltarëve, ndoshta 2, por është mirë se ti kyçni edhe 2 ose ndoshta 3, tash si dëshmoni ju vetë përfaqësues të klubeve sportive, sepse fundit paret janë për ta dhe ky konkurs është për ta. Viteve të kaluara me sa di unë ka qenë përfaqësuesi vetëm i klubit Dëçic. Në këtë komision sa për këtë klubeve sportive. Pra mos e lejoni se prap të vijmë në këtë situatë e prap këtu të dikush të ankohet të ju kritikoj për këtë. Se me hesh nuk kem. Faleminderit. Faleminderit. Dikush tjetër? Dikush tjetër? Por në apel? Emina, do me i thirë, Emina, do me i thirë të digjojnë pak e të vendosim se... Por në apel? Jam pjesë e trupit punues, për sa i përket statutit dhe rregullsive të seancave. Sot edhe aty propozova që të jetë limiti 50% për çdo klub me analogjinë e asaj që është edhe për organizata jo qeveritare. 20%. Po ashtu dua të propozoja gjatë këtu, nuk di e ka bëu hala Gjergji, por desha të propozoja gjatë këtu. Megjithse pe shoh këtu pas kanë korrigjuar këtë pjesën që është kanë 4%. Učlanu 6 stav 5 brišu se riječi nadomaćaj međunarodnoj cijeni umjesto 4 osoba mijenjati u 15 osoba. Do të thonë që ka mundësi kryetari. Po, ka mundësi kryetari me 15%. Nëse garan dikush merr pjesë çapo di unë. Në ndato. Por kisha më shtuar këtë pjesën 50%, limitin. Limitin do të thonë një klubi që ka mundësi ta fitojë pej komunës. Çemi ndato. Okej, faleminderit. Urnam sada. Predložene amandmane za odluku o finansiranju sporta, dakle u članu 4, ovo je malo, nije dobro napisano, član 4 stav 2, alineja 1. Alineja 1 sufinansiranje programa rada sportskih klubova, obezbeđivanje uslova za trening i učešće klubova u državnim takmičenjima. Sad ovdje piše u članu 4, dakle stajalo je takmičenjima sportista, to je preširok pojam prema nama, pa onda treba staviti pojam učešće kluba, s obzirom da su ovo kriterijumi na osnovu kojih se vrši dodjela tih sredstava, znači treba dati što širi pojam, ali ne na račun onoga što nije u interesu opštine i u interesu promovisanja sporta i naša opština je prije svega u tim takmičenjima. Dakle, ovaj termin takmičenje sportista da se mijenja i stavi termin državnim takmičenjima, znači obezbeđivanje uslova za trening i učešće klubova na državnim takmičenjima. Dalje, razvoj sportske infrastrukture, to je alineja 2, razvoj sportske infrastrukture, sportski objekti, opreme i rekviziti, u stvari član 6, stav 2, koji se odnosi na rok podnošenja prijava i koliko treba da traje taj rok, to je 30 dana po sadašnjem predlogu. Mi smo amandmanima djelovali tu i predlažemo da to bude manji rok, kraći rok, to je 15 dana za podnošenje za konkurs. Što se tiče člana 6 stav 5,
to je rok za podnošenje prijava na konkurs, da ne može biti kraći od 7 dana od dana objavljivanja konkursa. Onda član 6, stav 5, brišu se riječi na međunarodnoj sceni umjesto 4% i da je 15% pomenutih sredstava. Dakle, opet idemo na popularizaciju sporta i popularizaciju nekoga koji je uspješan u ovom dijelu i ko će uspješno predstavljati opštinu, da se ne ograničava predsjednik opštine i zapravo skupština koja određuje na kraju sredstva za sve to na 4%. Ako se bude smatralo da neki pojedinac ili klub zaslužuje više, da se može dati do 15%. Što se tiče člana 7, tačka 3, nakon riječi da učestvuje u redovnim sistemima takmičenjima i dodaje se na državnom nivou. U okviru grane sporta u skladu sa sportskim pravilima, dakle da ne bude preširok pojam na državnom nivou ili na međunarodnom, nije bitno, ali da ovo je preširok pojam u okviru grane sporta u skladu sa sportskim pravilima. Onda član 9, stav 4, koji određuje kriterijume za raspodjelu sredstava, da se ne bi sredstva dodjeljivala samo klubovima koji organizuju državne i međunarodna takmičenja, da se suži, da se izbriše riječ međunarodna, da bi na taj način bolje učešće i bolju prođu imalo i društvo koje ne organizuje međunarodna takmičenja. Hvala vam. Faleminderit. Dikush tjetër? Apo I thirr dikush këta vima, duhen me diskutua me... Jo si me vështirë. Urna Vasel? Urna Mirsada që e lëhirë. Već Mirsada lëhirë. Veze mikro. Ja se izvinjavam, dakle, zaboravila sam samo da kažem što se tiče izbora komisije za vrednovanje programa rada sportskih klubova i o načinu formiranja komisije. Smatramo da I tu treba povećati broj članova koji formiraju komisiju i da treba dati priliku odbornicima I u tom smislu da učestvuju u rad te komisije, pa tako predlažemo da komisiju imenuje Skupštine I to na način iz reda odbornika 3 člana I po jedan član iz predstavnika stručnih radnika I jedan član predstavnik iz oblasti sporta I jedan predstavnik lokalne uprave. Faleminderit, do të thotë komisionin ta formoj Kuvendi, jo kryetari, sa I përket sportit. Propozim, okay. Apo I thirrni këta tjerë dikush? Urna Vasel? Amra goja të ju përshëndet, por ju përshëndet gjithëve. Atëherë, neni 16, ndër të tjera, kam të shtoj diçka. Klubi sportiv I cili mjetet për bashkëfinancim të programit të punës shfrytëzon në mënyrë të papërshtatshme, është detyruar në kërkesë të komunës të kthejë shumën totale të mjeteve të paguara. Presje, kisha më thënë presje, dhe nuk mund të fitoj mjete tjera në të ardhmen. Kisha më thënë një propozim. Pa në të ardhmen jo se ndoshta ka mu përmirësua e burë. Jo, nëse është njëjta politike, njëjta kryesi, njëjta atëherë nuk mund të flasim në atë kontekst. Ja, kuptoj, nëse herë detyrojmë t'i kthejt hollat, ai ka zëmend e ka me vepruar më ndryshe tjetër herë ndoshta. Mos ta kufizojmë. Unë mendoj se në rregull. Okej, faleminderit. Dikush tjetër? Apo I thirrni këta njerëz të drejta, s'du me deklarua tash kur propozoj, kur do mu deklarua të s'kan dëgjuar kur gjë për propozime, atë problem. Pra problem atë. Urna? Po për atë arsye po të prati ndëgjojmë pas 50% shoqata ke drejt veç me një projekt, jo me 2 projekte, për atë po them. Po, Kuvendi. Po që Komisionin për sport të zgjidhë Kuvendi, do thotë emërtoi jo kryetari, çapo dihet
do të thotë pjesë të dërmuese të jenë këshilltar faktikisht, e jo Halili, u krejt duhet, jashtë gjas keni ndëqua, tash me votua, si do një mu deklarua? Gjë gabojmë. Pa znam, no. Znam gdje bi një vesët. Shtu, kur në pyetje pike 5. Mënyra shpërndarjes të holla e themit për organizata e qeveritare. Kem pa një propozim. Atje shkrua se një organizatë jo qeveritare ka drejt të konkurrojë me 2 projekte. Propozimi është që të kenë drejt me një projekt, e jo me 2. A kupton? Do më thonë. Kuptot, do më thonë. A pranohet ky amandament, ky sugjerim, a pranohet? Në rregull, do më thonë, çdo organizatë qeveritare ka drejt të konkurrojë me një projekt, jo me 2. Edhe u morën vesh. Plus, amandamenti ka qenë komisioni mos tjetë 3 antarësh, po të rritet 5 antarësh, kuptojnë, edhe pjesë e komisionit jenë këshilltarë, shumë të kuptojnë. Atje ekziston, do më thonë, ta formoj kryetari i komunës, apo Kuvendit tash, pikë, kryetari i komunës. Kryetari i komunës, a Kuvendi ma mirë. Okej, po di se sa kemë arrit atërse. Po e do të thotë të formoj komisionin Kuvendi dhe ata kupta, ata shpallin konkursin, ai komisionin, si herët e kaluara. A jeni dakord? Që komisionin ta formoj Kuvendi. Në rregull aty. Do thotë tash atë pe votojmë, s'ka problem me këto vrejtje, me këto sugjerime. A pat doni lidhje me organizatat qeveritare diçka tjetër? Jo, veç për sport atë folim për atë. Kush është që organizatat jo qeveritare të financohen gjithsesi në këtë mënyrë me këto kriteriume dhe me këto vrejtje që se kemë e parë? Kush është për? Do me tha, shumica dërmuese, krejt. Kundër? Përmbajtur veç 2. Do me thanë, pika e 5 përfundoj. Pika e 6. Sa i përket sportit, u diskutua, u sugjerua, kështu, pat vrejtje, me që valë. Basi që të organizatat që qeveritare është cek, se sa mund të jetë gjithësisht minimumi, maksimumi dhe jo definua, në sport së është definua. Pat vrejtje apo sugjerime që tjetë përcaktojnë për shumë 50% veç maksimal atjetë një shoqate organizate sportive të mi kështu të fitoj. Apo e mërë një vesh? Jo, maksimumi, thaqë. Jo, që sa maksimumi s'ka hapësira tërë? Jo, falë. Okej. 50%. Halil, ndëgjeva se... Ati tash po lexo. Jo, i propozuan tash këtu drejt për drejt. Urna prele dhe herë. Tha që tash kemë me pa punë kur se ndëgjojnë. Për hirë të këtyne që nuk jenë këto me një jo propozimin që elash. Propozimi është një farë analogjie në mes asaj që është vendosë për financimin e organizatave qeveritare. Ato e kanë përcaktuar me maksimumin në 20%. Maksimumin njëra. Unë propozova që një klub sportiv ose një shoqata sportive ta ketë edhe ajo të përcaktuar maksimumin. Jo tek 20%, por 50%. Unë kam propozuar që të jetë 50%. Leti me njënojmë diskriminimet e tilla se këtu ka dhe klube tjera. Këtu nuk është vetëm nëse një klub sportiv. Od onog što treba da se dijeli. Da bude maksimum 50%. Ali da odredimo tačnu cifru, da bude limit određen. Jer postoji analogija između...
Profesionalski sport je taekwondo. Naši predstavnici idu čitav svijet i predstavljaju našu državu. Već ka dalni. Pa zato për ata po thom që t'jetë ajo analogi, nëse vendoset. Prel, tash deklarohemi, do të thonë propozimi yt qitet në votim, nëse kalon, s'ka problem. Po, që mos me i marrë 99% një klub. Jo, nuk po thon propozim. Jo, propozim do propozoj 50%, sakt. Jo, mos me propozoj sakt si doni, me përqindje do thotë. Sakt. 50. Okej. Dalje çipo na ibi. Po, që se më themeluash, po? Në rregull, s'kem nevojë diskutojmë kështu, qiti, veç e val. Po, kura thaq? Kur t'jet? Veç e val, e që se në votim pra, kush është për propozimin e zotërisë Ujkaj që t'jet me përqindje caktuar financimi i klube sportit, përgjithësisht klube, thëmë kështu. Po, ba me përqindje, ma të caktojnë, kush është me përqindje? 2, 4, 6, 8, kundër, shumit se dërmose kundër, nuk kalon në mëne. Tjetër. Bon, pësys bon. Dhe se? Se po do me pru një përfundim personal në bazë menimit tem. Nëse nuk po vlek ajo analogjia për organizatë jo qeveritare, atër unë thëmë që a i limit të hiqet të atyni. Organizatave jo qeveritare, 20% shi. Edhe të propozimon e me bo. Se nuk ashtë e lezikshme. Për jetë qeveritare e kaluam, e votuam të ashtë, s'mi më këthëm rapa. Edhe këtu i ndëgju me disa pohime se klubi taekwondos kishë ka klub amater. Edhe pse të gjithë dim se edhe shtetin tonë e përfaqëson, nga gara botnore, nga gara europiane. Në Olimpiad, shtetin e Malizi. Do më thanë që me njanua të diskriminime që me përfaqëson një limit. Sa i përket organizat qeveritare e votuam e kryem tash. Kaljohu tash, s'kem qka me po. Falemderit, ma për para po tash, s'kem qka me po. Kreu. Në regull, s'ka problem. Por kemi amandamente që i lexoja Mirsada Sulevic, ju s'ket këtu po ashtu, amandamentin i keni pas, i keni aty me siguri, i keni lexuar. Ranë dakord të dhe gjerë që i tha se janë me të vërtet të tjerë, thanë se janë me të vërtet qelluara, si me thonë kështu. E di, po tash unë di. Jo, s'ka problema e drejta juaj. Kur në pyetje do të financimi i sportit, kush është për me amandamentet që kanë rrjedhin nga, që ka dhënë i lexoi Zoja Sulevic. Me këto amandamente pra, kush është për? 19, kundër? 2, 4, 6, 8. Po, në rregull, s'ka 8 kundër, do më tha kalon. Dhe kalon në pikën e fundit, pikën e 7. Bitë drejtat dhe mbrojtjes sociale dhe e fëmijëve, mbrojtjen sociale në përgjithësi, themi kështu. Kenë marrë materialin, kryetari i tha 2-3 fjalë në përgjithësi, kështu, kur folet për këto pika tjera, nëse dikush ka vërejtje, sugjerime, urnoni. Megjithëse faktikisht në përgjithësi është definuar me ligj mbrojtja sociale dhe fëmijëve, aty s'mund të ndikojmë, të themi kështu lirisht, mund ndikojmë në aspektin pozitiv, negativ jo, se si asqem për ata. Se dhe më thonë me ligje para parë mbrojtja sociale dhe mbrojtja fëmijëve. Dhe më thonë nuk vendos... Po të kush është për, ata që ka është propozuar, dhe më thonë, pikë 7, projekt vendimi, kush është për? Për mbrojtjen sociale, kush është për? Kundër? Përmbajtur 5. Aprovohet, faleminderit, me kaq përfundon seanca e 5. Miru pafshim.